Miq të nderuar shikues të radio televizionit Skan, përshëndetje. Unë jam Dashnor Kaloçi, siç ndoqet nga sigla që sapo dha në ekranin e televizionit ton, si çdo javë këtë ditë në të orën e takojmë në emisionin Memorie. Ky është emisioni 27 për këtë vit, edhe i 39 nga shtatori vitit kaluar kur ka startuar për herë të parë ky format, cilin unë kam kënaqësinë ta realizoj bashkë me kolegun Artjan Tepelena, drejtori programacionit në radio televizionin Skan, një gazetar i vjetër me përvojë mbi 30 vjeçare. Edhe bashkë me zotin Tepelena kemi një rrugëtim gjatë për të bërë këtë format. Tani edhe një herë falenderoj për gjithë angazhimin tuaj në këtë emision, edhe për gjithçka tjetër që keni sjell, krahas punëve angazhime të tjera në radio televizionin Skan. Dashit, unë falenderoj dhe ju vë bëni mirë që edhe i kujtoni njerëzit se nga e filluam të format dhe ku po shkojmë. Aja që më ka bërë përshtypje është që në formatin e kaluar dhe në formatin e sotëm, ne kemi pasur një zhvendosje nga ngjarje të rënda të krimeve të komunizmit, por ka qenë kënaqësi për që na ka ndjekur javën e kaluar dhe sot këtë radhë, sepse kemi dhënë ndihmën tonë për të plotësuar imazhin e asaj Shqipërie dhe me intelektual të njohur që kam punuar shumë për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Me kontributet jashtëzakonshme. Me përplasje mbase edhe ideologjike, me pjesën e ideologjisë, por edhe me paafësinë e drejtuesve dhe ignorancën e atyre drejtuesve të kohës për të dalë mbi faktet historike. Dhe kjo është meriti i këtij formati të sotëm dhe formatit kaluar. Do të thonë, kam pas telefonata që pse u shmangën nga këto temat që janë me interes në kuptimin e vuajtjeve krimeve të komunizmit. Po i kam thënë, Shqipëria ka qenë ashtu në gjitha fushat, edhe në kulturë, edhe në mbrojtje të kulturore. Do të thonë, jo qoftë si një medalje vetme, por ka pas nuancat e veta, dhe aty ka pas shkencë, dhe aty ka pas kulturë, dhe aty ka pas goditje, dhe aty ka pas reprezalje. Formati sotëm dhe formati javës kaluar evidentojnë shumë qartë se kur shkencëtarët priren nga shkenca, ideologjia sa do të sulmoj, ato nuk i thyen dot. Dhe për brezin e sotëm të ri, kjo është një gjë e pakuptimit. Se si një shkencëtar, ose një restaurues, ose një arkitekt, ose një arkeolog, mund të luftohen ideologjikisht. Është e paspjegueshme sot. Kështu që t'i urojmë edhe emisionit sotëm, mbarësi, dhe të vazhdojmë të ecim tek ky format i cili është i vetmi në treg dhe i cili nga emision në emision po rrit audiencën e vet. Tani edhe njëherë ju falenderoj si tash në kryet emisionit për gjithë angazhimin tuaj në këtë format. Miq të nderuar shikues të televizionit Skan, siç bëjmë gjithmonë para se ne të prezantojmë temën e emisionit për sot edhe të ftuarin që kemi një personazh që do ta kam kënaqësinë ta them që ju në kryet herës, një personalitet i politikës shqiptare mas viteve 90, i trashëgimisë kulturore para viteve 90, do të ftoj të ndjekim insertin edhe do të rikthehemi përsëri për t'ju prezantuar të ftuarin edhe temën e emisionit. Ju ftoj ta ndjekim. Ja pra pas të inserti fare shkurtër që e ndoqëm në ekranin e televizionit ton, kthehemi përsëri në studio. Siç dhe e pam, bëhet fjalë për një dokument arkivor i cili i përket vitit 1969, pra plot 52 vjet më parë, koincidon me qershorin si tani. Drejtori i monumenteve të kulturës asaj kohe, Ganis Trazimiri, hedh në gjyq shtetin shqiptar. Është një rast unik, një rast i rrallë që me sa dim, sa kemi mundur të investigojmë deri sot, nuk ka pasur një rast të dytë që shteti, që ai ishte drejtori i monumenteve të kulturës, të hedh në gjyq shtetin. Bëhet fjalë për hedhjen në erë të kishës së Shënmërisë në Qyrsaq të Vaudez, një monument kulture i shekullit 14 mos gaboj, i cili u rrafshua nga punëtorët dhe drejtoria e hidrocentralit të Vaudez të asaj kohe. Për këtë personalitet do flasim gjatë në këtë mision. Ganis Trazimiri ka lindur vitin 1915, të shkolluar fillimisht në Itali për pikturë, për arkitekturë, me periudhën e luftës u kthye në Shqipëri si shumë antifashist, shqiptar antifashist për të marrë pjesë në lëvizje, partizan që në orët e para,
Mbas viteve 45 u diplomua në Bashkimin Sovjetik edhe ka qenë një ndër themelusit e Institutit Monumenteve të Kulturës Shqiptare. Do flasim gjatë, kemi të ftuar tre personazhe, profesor, doktor me tituj shkencor nga fusha të ndryshme që kanë dhënë kontributin e tyre në monumentet e kulturës. Miq të nderuar, edhe një herë kam kënaqësinë t'ju prezantoj të ftuarin ton, profesor doktor Neritan Seka. Faleminderit për ftesën dhe për mundësinë të flas për një nga idhujt e mi, siç kam pas Alex Budën, profesor Çabein, cilët kanë qenë pedagogët e mi, Ganis Trazimiri ka qenë, po them, patroni në kuptimin e vërtet fjalës. Jo vetëm imi, po i Apollon Baçës, i Leka Meksit, i Emin Rizës dhe i Brezit tërë, Hasan Albani, edhe Walter Shtylla, është lista shumë e gjatë, dhe do të thoj që... Gjithë personalitetet të kulturës shqiptare. Dhe kjo është merita, pra, merita është ati që lë një shkollë nga prapa, nuk është vetëm një personalitet i fuqishëm, por është krijues i shkollës se restaurimin në Shqipëri është Ganis Trazimiri. Profesor, edhe njëherë falenderoj publikisht që pranuat ftesën. Bashkë me kolegun Tepelena jemi marrë gjatë me këtë emision dhe kishim kënaqësinë që ju kishim të ftuar. Ju lat angazhimet tuaja, disa udhëtime dhe pranuat të vinin emisionin tonë. Ne, si zakonisht, si edhe ju na keni ndjekur, me të ftuarit bëjmë një prezantim. Për ju do bëjmë një përshtim kur themi profesor Neritan Seka nuk ka nevojë më për prezantim tjetër. Mbas vitit 90, pothuajse gjithë brezi i të jeni shumë i njohur. Tani jam një farë... E vetë nga pytje që do të bëjë, sepse ki që nëngojtari Partisë Demokratike, deputet, minister, diplomat, ambasador, autor librash, me sport nuk e dija jeni marë. Po, kam qenë kampion kombëtar për kërcimin me Shkop, për të rritë edhe një fazë kampionatit kombëtar, kam qenë antar i skuadrës së voleybolit të universitetit, edhe të Vlorës, flamurtarit të Vlorës kur isha mësus në fillimet e karierës time 1962-shin, por tani njeriu kthehet në origjinë dhe kjo është kthimi në Akademinë e Shkencave. Jam drejtuesi i Komisionit për Histori e Arkeologji dhe pjesëtar në grupin që do të shkruaj historinë e Shqipërisë. Variantin e ri të që duhet dali pas 2 vitesh. Edhe një herë faleminderit. Faleminderit për ftesën. Tani se jemi përpara ke një elitë të ftuar në emision tashi. Si shtaj profesor doktor nga vepra e Ganis Trazimirit, të cilin profesor Neritani e qytë një idhull të vetin, dhe ajsa kam lexuar dhe kam ndjekur një simbol i mbrojtjes tradicionale kulturore shqiptare. Pastaj me profesorin kemi disa pyetje për ta thelluar njoftim mbi Ganis Trazimirin, që nga projektet e planit urbanistik të Tiranës edhe elemente të tjera, ke të tjerë të ftuar që nuk di se si të komunikosh. Imagjino ti kemi në studio, për shembull, ishin gjë të shkëlqyer. Shëra parë në një mision por, që kemi kaq ftuar. Pa mundësia, është kjo, kështu që ne jemi të kënaqur që kemi edhe në studio profesor Neritani, i cili na zbuloi në arkeologjinë e vet, se ka qenë dhe voleybollist. Ne nuk e dimë këtë. Edhe kampion në kërcim me shkop. Kërcim me shkop. Për sport nuk e dija, për gjëra të tjera. Të besoj se nuk e di shumë vetë. Jo, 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 gjithë. Gjë është një kënaqësi për neve. Ndërsa lidhu me profesor Ganis Trazimirin, që do flasin edhe kolegët apo varësit e ti, si themelus i Institutit të Mbrojtjes të Trashëgimisë Kulturore, si një mendimtar i kohës për Tiranën dhe për Shqipërinë, si njeriu që vuri ndau qartësisht me vizat e verdha të asaj kohe pjesën urbane nga pjesa jo urbane, për mbrojtjen e pashoqë që i bëri Trashëgimisë Kulturore, duke futur vetë në vetë konflikt me institucionet e kohës, me shtetin, dhe me megalomanin dhe ignorancën atyre që drejtonin erë pasere dhe qeverinë shqiptare. Si që është rasti i Mehmet Çeut, për cilin besoj edhe profesor Neritani ka kujtimet e veta, dhe një figurë shumë komplekse, në vëdhëm, kjo format dashi po në njef, jo vetëm me dhimbje, po edhe me figura. Me figura që kanë kontribuar. Si që është e kontributi vetë profesor Neritani, për cilin e kam një pytje, base pak më vonë, lidhë me rishikimin e historisë. Më thënë, a ishte domosdoshmëri kjo moment, pëso është gjithë kjo moment, se në fund të fundit, edhe memoria dhe format jonë është rishikimi historisë është. Pas 30 vjetës. Po të ndojmë. Po pra. Profesor,
pyetja para se t'ju fillojmë të flasim për legjendën e monumenteve të kulturës, kështu e kanë ashtu, për të rinjtë që nuk na njohin, nuk e njohin historinë e Zotit Stazimiri. Sot ke Ministria e Kulturës këtu i ishkë në studio në skajnë perëndimor, është një bust, një monument i Gani Stazimirit. Pra është një ndër trallët që për të është ngritur një bust, vonë është ngritur, por më mirë vonë se kur, thonë, edhe një ndër ata që ka kontribuar për ngritjen e këtij edhe ka marrë pjesë në inaugurim, është profesor Neritan Ceka. Më them që merita ka qenë i Lirit, që është dhëndri Iliregja, dhëndri... Përshëndesim nga ekrani në rrasë e në ndjek. Në gjitha drejtimet, që po rivlerëson figurën e jo vetëm të vjerë dhe ti, po besoj që po bërë një pun të natyrës që i kalon ato të familjes. Dhe, për është edhe një mesazh jepet Ministrisë Kulturës, e cila atë ditë nuk ishte prezente. Asnjë nga ministria pas ka qenë prezente, nuk ka pa pande. Ishin në bërdritare, ishin duke pirë kafe dhe nuk erdhen aty. E kishin në borë aty. Dhe ku është hequr emri Gani Stazimiri? Me ligj është hequr. Pra, nuk është më Instituti Monument të Kulturës. Ishte Instituti Monument të Kulturës Gani Stazimiri. Tani quhet Instituti Monumenteve Trashëgimisë Kulturore, ja gjen këto emra dhe gjatë pa kuptim. Dhe kjo është një përpjekje që më kujton pak e shumë, vetëm kjo ka ndodhur vetëm në Italinë e Mussolinit, që u bë filloi viti 0 nga koha që erdhi Mussolini në pushtet dhe filloi dhe i fshiu me emra edhe Pol Potin. Këto janë dy modele. Pak e shumë historia e shokut të Enver. Jo, duhet jemi korrekt me, kjo ka qenë ai fshin dhe një pjesë të historisë, jo të gjithë. Pak e shumë. Lindë sa. Po në këtë rast nuk ka karakter politik. Unë nuk do të jap karakter politik, kjo është ignorancë. Rast parë është indirekt ka karakter politik. Pikërisht edhe kjo është vepër po themi e njerëzve të cilët mendojnë që historia fillon me ata dhe nuk lexojnë asnjë libër, nuk dalin në terren për të parë se si mund cilat janë problemet. Dhe duhet ta them edhe një herë që është themeluesi i një shkolle. Nëse sot kemi shkollën e restaurimit, kjo është e lidhur me emrin e Gani Stazimirit. Nuk ishte një figurë tranzitore, ishte themeluesi kësaj shkolle. Dhe që vjen nga i traditë patriotike, jo rastisht, vjen nga Stazimirit, patriot që në 1912 apo jo, ishte pjesëmarrës i lëvizjes studentore. Erdhi rinia në Tiranë nëpër shkolla është një ngjarje e madhe që ne. La studimet jashtë vitet 30. Ajo është më vonë, po them vitet 30 janë rinia e familjeve të mëdha. Erdhi në shkollat edhe filloi shkollimin dhe pastaj u shpërndan jashtë shtetit, ku bën pjesë dhe po them edhe në Kospiru po janë në ndikimin asko të mitat frashit me di frashit se këtë ne kujtomi ndajmata këta i qojmë në malë këta tjerët i qojmë të këballi komtar pra vide 30 me Migjenin me Fishtën për ne dim që aji që ka vlerësuar Migjenin i pari ka qenë Koliqi dhe ne ndajmë e qojmë një ke realizmi socialist tjetërin e qojmë ke letërsjerë pra ajo që duhet bëjmë sot duhet kuptojmë që historia e kulturës të këtij kombi është një, nuk mund të ndash, dhe Gani Stazimiri e ka vendin, emri ti e ka vend të institutit që është ai themelues. Nuk mund të ndryshosh institutit Pasteur në Paris, apo jo të ndryshosh emrin, po kjo ndodh në Shqipëri. Kjo në një kombë të qytetruar nuk ndodh. Kjo ne me këtë tregojmë se nuk kemi ca defekt, kemi ca gropa të mëdha në kulturën tonë. Kur e keni njohur për herë të parë, çfarë ju ka lidhur me emrin e Gani Stazimirit? Gani Stazimirin e kam njohur kur kam qenë për herë të parë në vitin 1963, unë u emërova pasi kisha bërë një vit në Vlorë, ku isha dhe antar i skuadrës voleybollit. Pra isha vetëm 22 vjeç. Arkeolog në Vlorë, arkeolog? Jo, isha mësues në gimnazin Alim Xhelo. Pastaj më morën si arkeolog në sepse ishte pjesë e universitetit. Është e habitshme se si Universiteti i Tiranës ishte organizuar në atë kohë si Universitetet Europiane. Pra brenda universitetit ishin institutet ku bënte pjesë dhe grupi që quhet grupi i kulturës materiale, u quhet që ku bënte pjesë arkeologjia dhe restaurimi sapo krijuar. Dhe në kryet të grupit u vendos Gani Stazimiri që erdhi që nga
kam e dhjenë atë kohë ishte tek kjo... Arkitektura. Arkitektura. Erdi aty. Dhe kjo ishte kontrakti parë, po aty ishte Mineriza, aty ishte Aleksandr Meksi, dhe aty kishte një grup të rish entuziast, cilët Piro Thoma, cilët pastaj u bën krijues të degëve të ndryshme, u zhvillu arkeologjia që u shkput dhe shkoj të institut historisë, dhe ideja e Ganiut, në atë kohë e Ganis Trazimirit, ishte krimi institutit monumenteve. Kam idejnë që nga 64 mos gaboj, ose pak më vonë, u shkput institutit monumenteve, 65. Dhe institutit i arkeologjisë ku isha unë, vazhdoj në, po se temi quash, në atë kohë sektori arkeologjisë brënda Institutit të Historisë dhe Gjusisë. Por, kishim kontakte, më kujtoj dhe Godina që ka qenë diku afër këtu të rruga e Durrësit, diku një nga ato degëzimet, edhe shkoja vazhdimisht në atë ambientin, Gjerë Kariskaj, këtë në Apollon Bache që erdi, Leka Meksi e Minëriz, a ishtë një ambient shumë i këndë. Dhe pastaj, me Ganis Trazimirin, unë në 66-ën, kura hapën, se këta eri hapnin dosjet, eri mbyllin dosjet, jo dosjet, po të e biografisë. Dokumentat e biografisë, dosjet ishtë ndërë. Po, vlaj i babaj tim ishte në burg në atëko, ishte i burgos politikë. Po nuk e pëson të babaj, babaj kështë një këshu një loj aureole, edhe pëson të gjithmon nipi, mua më hapnin atë tonë, më thonë tje nipi i Selim Cekës, që s'kishte bëra si gjë, në jetën e ti vetëm kishte, ishte admirus i Schopenhauerit, dhe kishte mbaruar dhe tekniken, kishte dy defektet më dha. A i mos gaboj ka pas dhe djalin burg, mënunin, apo... Jo, mënunin ishte vlajim, nuk ka pas, jo, pastaj... U zbut? Jo, nuk ishte zbutur, djemët e ti ndoqin një... Si puna ime. Dhe në ishin gjithmonë, herë persekutoshin, herë lieshin punë e tyre. Por, duhet të them, kjo ishte atmosfera dhe më quen Elbasan. Me babajnë falë, kishte njoje Ganiu me... Pa tjetër, ishin... Qiko, atë kohë kishte një elitë vërtet, ku ishte Alex Buda, Qabej, Ganis Trazimiri, Selim Islami, që ishte alter ego i Ganis Trazimirit. Ne nuk mund të konceptojmë Institutin e Monumenteve pas Selim Islamin, qoftë se Ganiu ndërtoj një sistem që ngjante sistemit italian të soprintendencave. Pra, krijoi disa drejtori rajonale që ishin të barabartë me soprintendencat dhe intendencat italiane që mbanin në kujdes Gjirokastër, a ishtë kriju si Gjirokastërs, që është pasuri UNESCO-s, i Beratit, i Pazarit Korçës, i Pazarit Krujës, dhe kishte një atelje që ishte atelje Tiranës që mbulon të gjithë Shqipërinë për arkeologjinë. Dhe erdhin Elbasan, ku më kishtë në quar për qarkullim, ku kishtë një mikun e ti që ishte sekretari i pari partijës, si që funksiononte, ishte një dibran i ngjashme me Ganis Trazimirin, Jashar Menzelgjiu, që më vonë u bë kryetari i bashkisë Tiranës, po për mua ka qenë një burr i jashtëzakonshëm, nga ata burrat e tradicional, dhe më mori, dhe më mësolli në Institutin e Monumenteve në vitin 1969, pasi bëra 3 vjet në Elbasan. Dhe kemi pasur gjithkohën, më ngarkoj me krimin e parqeve arkeologjike, ishte ideja ti duke nisur gjithmonë nga modeli italian, kryu parku i Butrintit, a që sot është skaluajtur asnjë gjë që nga viti, kur e drejtoj që nga kohë që e drejtoj dhe Ganiu, me të gjitha gjërat. Pra, më në themë është një dhurat. Është njeriu, shiko, njeriu që ka vën gurë, nuk i lëvis, se cili ka pone ata ishën gërmuqë, këj ishte ideatori edhe i parkut Apollonisë. Ska lëvizur, po thuj se asë gjë që nga me manastirin, me muzeun, që bë, muzeu që është sot, është ishte ideja Ganis Trazimirit, se ishën konakët e manastirit të rënuara. Kështu që dhe për zgjedhja njerëzve që bërë, dhe në atë kohë kishtë një konkurencë midis Institutit Monumenteve, ku ishte ky grup që janë sot gjithë profesorë, janë pension, po janë figura themelore të trashëgimisë kulturore. Edhe Institutit Historisë dhe Gjusisë, ku ishte Androkliko Sallari, cili ishte prodhimi kohës ti, pra me është me biografi dhe një... Ishte me biografi të këtë do hikte, këtë do vinte, dhe ishte në konflikt të vazhdushëm me Selim Islamin, po këthemi me që ju keni këtë program. Që mos kuptojmë që bote atë kohë ishte përca ishte parajs dhe përca ishte ferë. Bronda kësaj që është parajs, kishte ferra, jo ferre,
ku, domthonë, një nga figurat për shembull e përsekutimit të vazhdueshëm të shkencëtarëve, për shembull të Çabejt, ka qenë pikrisht Selman Rizës. Selman Rizës e tjerëve, ai që spastroi institutin në kohën në 66-ën, edhe në 75-ën, ka qenë pikrisht Androkliko Sallari, që ishte edhe akademik edhe, por është sinata me ditën. Nga bashkosit e ti, Stefan Aqpolo, që ishte një burr serios, shoku i Ganiu. Shoku i Ganiu, ishte dhe miq me i Selim Islamit. Po bëj një bashkonte edhe karakteri. Po bëj ajo meriton të bëhet një film për atë kohë. Se si ndashin dhe se si ata grumullonin se cili ushtrin e vet. Jo me kuptimin atyre që do luftonin, po të atyre që do ndërtonin shërbimet për kombin. Dhe Ganiu, që nga fillimi deri në fund ka pas vetëm një objektiv, kur s'ka luftuar për vetën e vet, i din edhe detajet, ka luftuar për monumentet, me fanatizëm, dhe përveç hedhjes në gjyq të shtetit për prishjen e monumentit, atje ka dhe një histori prapë me Mehmet Shehun, sepse Mehmet Shehu ishte drejtoi atë vendosjen e bunkerve në gjithë vendin, nëse e dini. Bunkerizim i famshëm. Edhe vendosi që të ndërtonte, të instalonte bunkerët në Apolloni. Në parkun Apollonis. Dhe zhbër i mori Ganis Razimirin edhe Selim Islamin atje në vënd. Imaginoni tani këta dy vetë për balë me Mehmet Shehut, me karakterin e ashpër që kishte, por me i farë racionaliteti. Du të themi që ishte njëri racional. Dhe i tha, këtu do vëm bunker, shikoni se është pozicioni më strategjik në... Shkote. Po, është kohë që mbron gjithë Bregdetin. Se mendonte që NATO do të asulmonte. Ajo ko ishte? Ashtu mendonte, pa ashtu ja kishte mësuar dhe nverë, sepse ishte një besnik i pa diskutuar e nverë hoxës. Dhe qoftë Selimi, qoftë Ganis Razimiri, ngullën këmë, këtu tha nuk mund të vëmë, kjo është monument kulture, këtu kudo që do të ngullim një bunker, këtu ka mozaik, ka skulptura. Dhe Mehmet Shehu tha, po mira tërë, tha, sa buldozer doni dhe sa skavator. Këtu kuptohet nivelli kulturës. Pra nuk ishte fare i palezuar. Ishte i shkolluar në shkollën e Fulsit. Por, si do qoftë. Dhe këta i thanë, shiko, që të bëjmë nësë, bëjmë gërmim e skavatorë, që këtë gërmoj do 1000 vjetë. Dhe këtu nuk më dhe, dhe atërë u vendosën, po të shkojnë në Apolloni, bunkerët janë vendosër prapa, në kodrën, që është prapa Apollonis, me mendimi do të jidhin predat që andej, vunë artillerinë e rënd, edhe i tha, u mbyllë muhabeti, me këtë i tha, me me që ju të dy tha, kur të nasulmojnë NATO, ja ku i keni logore, dhe vini këtu, dhe i tha, Ganiu, ne kemi bërtha një luft, e bëjmë dhe një tjetër. Ishë partizan, një kontribut. Të dy kishin qenë partizan. Të dy, kemi qenë partizan, ne vim prapë. Bile më falë për sërës ndërpres, du të shëj, familia Strazimiri ka qenë bazë e luftës edhe është bombarduar, për këtë fakt është bombarduar nga avjacioni italian në 23-shin. Kam parë dokumentet për përgjastisë në emisionin me tanin. Edhe Shaban Strazimiri është propozuar për shefi shtabit përgjishëm të ushtrisë partizane dhe nuk ka pranuar. Pra i familje me shumë kontributë. Se kam dëgjuar, po e them dhe gjithë, se kam dëgjuar kur Ganis Strazimiri të thonte që kemë partizan, kemi bërë, kur, asë një herë. Mile, dashi, kishte një, se bëjë në presë pak profesorin, kishte një autoritet të pa diskutushëm, nga që kemi lexuar për edhe në kujtimet e profesorin Eritani, që edhe Enver Hoxha, se kam një pytje për Enver Hoxhën lidhur me profesorin, kur bie fjala për të prishur pazarin e vjetë të Korçës, e pysin ato, në një vizit në Korçë, a i thot pysni Ganis Razimiri. Profesori do të na e thot edhe unë e kam dëgjuar që e keni dhënë publikisht. E tha, po e tha edhe që parë, dhe një personaliteti pa diskutushëm. Pytja ime është kjo, se ju në fillim të emisionit bët një lojë krahasimi me diktatorët, që i fshin nga zero. Dhe ke Enver Hoxha ndalët për një moment. Qa dalimi kishtë Enver Hoxha, që fa dalimi kishtë Enver Hoxha të kjo pjesë e kulturës, pra e trashëgimis? Më thënë ishte më realist në krahasimi me diktatorët e tjerë, në raport edhe me Ganis Razimiri. Po, kjo ka qenë një komunizm nacionalist, duhet të dalojmë, nuk ishte... Kjo ishte një variant i komunizme, ishte një lojt diktatur e veshëm e komunizme, në fakt ishte një diktatur nacionaliste. Pra, për faktin këta vinin gjithë nga familje patriotike, edhe Enver Hoxha. Apo i Gjergja i ti kështë e qenë, ka firmosur në Vlorë. Thuat, pakërën si ka, thuat. Mirë, por
vinin, në fakt vinin nga gjithë ambient, edhe kur lexon kujtimet e Enver Hoxhës e thot ambientin patriotik ku janë rritur gjithë këtë brek. Kishte një lloj patriotizmi që duhet t'ja mohojmë. Natyrisht që këtë e përdonin si pjesë të ideologjisë tyre, që ne jemi populli më i lashtë për të krijuar atë kontrastin që kishin me botën tjetër, për të justifikuar perden e hekur që kishin vendosur. Kjo e interesonte, jo se me të vërtetë ndjenin që kjo është pjesë e një pasurie të madhe. Dhe si rrjedhim, patën një kujdes të veçantë për kulturën kombëtare. U investuan gjitha drejtimet, për shembull, po themi, vetëm që ishin investime ku i gjetën njerëzit. Nuk sot, për shembull, po të marrim sistemin, se duhet bëjmë dhe krahasimin. Jemi vend demokratik, krahasojmë sistemin që ndërtoi nga një strazimiri në ato kushte, se kishte një legislacion dhe ca standarde që e favorizonin këtë, dhe këta njerëz, Alex Buda, shfrytëzuan ato mundësi, shfrytëzuan ato mundësi edhe ekonomike, jo vetëm mundësitë ligjore që u krijuan, dhe ndërtuan një sistem që funksiononte shumë më mirë se sistemi i sotëm. Unë po e them që ne kishim në atë kohë, në Institutin e Monumenteve kishim këtu, ishin 23 ose 24 vetë, sot ke 50 vetë. Dhe atë me ata 23 vetë, dhe me natyrisht me fuqi mundore, se tani bëjnë me firma, me tendera. Ne harxojmë sot 10 herë më shumë para dhe kemi në atë kohë gjithë sistemi i Institut Monument nuk ishte më shumë në gjithë vendin se 50, sot ka 100. Dhe harxohet 10 herë më shumë dhe bëhet 10 herë më pak sot. Kjo është diferencë. Për të kuptuar që këta njerëz, siç ishte Gani Strazimiri, Alex Buda, këta siç kanë bërë dhe të tjerë, edhe në fushën e hidrocentraleve, geologjisë, nuk është. Po, pra këta shfrytëzuan ato kushte që krijonte o do futesh në burg, s'kishte alternativë apo jo. Ose do punojnë atë, po kanë punuar me ndërgje jo nga Afrika, duke filluar që nga babai im. Idealist. Ju nuk mund të imagjinoni që Tirana u shkrirua 17 nëntor, dhe në 20 nëntor, ose 21 nëntor, pa u shkriruar gjithë Shqipëria, kanë ardhur e kanë thënë Alex Buda, hajte se do krijojmë Institutin e Shkencave. Javën e parë të marrimit. Pra, kudon, Alex Buda ishte pjesë e lëvizjes nacionale shqiptare, nuk kishte kap në herë pushkë me dorë, po konsiderohesh po, si partizan, do të thënë po. Simpatizan. Jo, ishte pjesëmarrës, po në sektorin e siç u krijuan në kohën e propagandës. Pra, në këtë establishment, në këtë kontekst, duhet të ndajmë Enver Hoxhën diktator, që kjo nuk e shfaqson. Apo ky qëndrim që ka ndaj artit, se këtë qëndrim kishte edhe ndaj Ismail Kadaresi, e merrte në mbrojtje kur tjerët donin ta. Ishte pjesë e propagandës tyre, që ata mburreshin edhe. Unë po ju them, ne kishim në Institutin e Monumenteve një, sepse ai ambienti aty kishte edhe ca që ishin nga krau i persekutuesve. Dhe kishim, e dinim gjithë që është i sigurimit ose i lidhur me ata. Dhe ishte nipi i Kadrias Biut. Dhe më kujtohet shumë mirë kur doli romani i Ismail Kadares, jo Dimri Vetmis Madhe, edhe ne të entuziasmuar, natyrisht aty ke zyra jonë bësh një muhabet për këtë, dhe tha dajua, se e kështë dajua, tha, sa i ledzoj, tha e hodhi poshtë dhe tha, kjo është një roman armik. E imaginoa në atë kohë ishte ministri i brendshëm. Dhe ky përfaqësonte pikërisht atë rrymë. Kishte brenda jush, domethënë brenda shkencëtarëve të kohës, njerëz që pavësinë e vet e mbronin me partishmëri. Po ja ky. Thot disa raste. Ky ishte shembull. Megjithatë, edhe ky, po ta krahasosh me këta që janë sot, ky është një 10 herë më mirë se ata. Në punën, sepse ishte detyruar duke qenë antar i skuadrës, si në futboll. Do luaj më keq se tjerë, po është prapë pjesë, do të japi dhe ai një pas. Pra, edhe ai kur i shoh artikujt, jam i detyruar të shoh, i detyruar. Në punën time ka kaluar artikujt e tij, janë artikuj, ka artikuj, ka mund të ketë mbi 30 artikuj. Këta që kemi sot s'kan asnjë. Po, dashi ka se e folim për Ganiun shumë, do flasim prapë. Por me profesorin Eretani kam edhe një pyetje tjetër. Se më ka bërë përshtypje duke parë punën e Ganiut, plani për Tiranën i 53-shit. Plani urbanistik. Dhe ju mbase duke qenë
më shumë se neve në mosh, keni, mund keni pasur dokumente ose keni parë. Çfarë plani bëri Ganiu, pra plani urbanistik, kam parë që Palati Kulturës do vendoseshe tek treni për balë nuk ka qenë dakord për Palatin Kulturës, ne me aq sa mundini, aq sa informacion keni. Sovjetikët. Si t'ishte e Tiranë, po t'ishte, më thënë, e i thoshtë të ruhet pazari i vjetë. Ndërko, për balë universitetit e ishte godina e qeverisë. Jo Palati Kulturës, godina e qeverisë. Dhe nuk e di sa keni parë dokumentacion të kohës dhe nëse Tirana do ruhet në atë format. Një pjesë ati realizuan, fakt, liqeni artificial, a i thoshtë për një liqen në Brarë, për shumë, edhe element tjerë. Por, a ishte më eficient ky version që solli Gani Sazimiri? Si Ganiu ishte i dy shkollëve, e filloi në Torino për arkitekturë dhe mbaroi në Moskë, por edhe shkolla ruse ishte shkollë tradicionale europiane, siç ishte muzika, baleti, se nga herë ne themi Rusia, Rusia, duke përfshir Akademia e Shkencave Ruse ishte akademi e tipit austro-hungarez, si themi ne kishim akademi. Nga Tsari e trashëgundat. Tani duhet kthehemi tek realiteti dhe ideja e Ganiut ishte që Tirana se, a ishte një plan italian, i Bozio, si... Dhe ata kishë, si ku do në Itali, centro storiko. Centra historike është pjesë e pandar e zhvillimit qytetit. Dhe mundohen që qytetin modern të largojnë sa më tepër nga centra historike. Pra, edhe plan italian i ka ndarë në dy pjesë, pazari vjetër ruesh në dy gjithë tërsinë e tij, dhe pjesa që u zhvillua, a që quhet Tirana Re, ku ishte i zgjë, dhe mendimi për ta transferuar një pjesë pasaj në anën veriore, për ta bërë me dy pole, ishte një rrugë e gjatë, një aks, i shkonte e deri atje. Dhe Gani, për ta kuptuar Gani Strazimirin, duhet shkonin nga Galerinë e Artit, dhe shikoni pikturat e Gani Strazimirit të viteve 36. 30, do nëndën. Ka mbaruar në liceu në pikturës në Italijë. Pa dyshim piktori më i mirë asaj kohë. Në qofë se Gani Strazimiri do kishte vazhduar pikturën, pa dyshim do ishte niveli buzë. Një të apërëti me sa di është në një galerit e arteve në Itali. Kjo, këto tjera e kenit ekspozuar, ka një pamjet për të reguar dashurin që kishtë e kena të kohë, se si ka vlerësuar është një pamjet pazarit vjetër që ka bërë. Një nga piktura, më të bukra që ka galeri e arteve sot. Për të regu për të parë që Ganistra dhe nuk ishte një rasi që bë themelusi i disiplinës e restaurimit, vinte nga shkolla italiane, shkolla ruse dhe pjesa nga shkolla patriotike, sepse ndoji gjithë lëvizin. Po tani? Po, pra, ky ishte plani që kishte ndërtuar Gani Strazimiri për të pjesën e qendrës Tiranës. Po pse dështoi përballë konsultimit, themi, me rusët për Palatin e Kulturës duke prishur pazarin e vjetër? Shiko, këtë duhet kemi parasysh që apo servilizmi politik i kohës. Ata ishin një shkolle, rusët, bje fjalla. Po ishin dy miqej, dvetë. Po ishin shkollës hapsirave. Ki ishte pak e shumë dhe shkolla musoliniane, krimi hapsirave të mëdha. Gandomania. Pa tjetër. Edhe atë model nuk me Palatin e Kulturës, me Kodion, këto Kodion nuk i kemi në Tiranë. Kur shkon në Bukuresht e gjenë, shkon në Sofje, ishte një smundje, ishte një smundje një model që u përhap gjithandej dhe Gani Strazimiri, unë do të kujtoj dhe për një gjithë tjetër që nuk e din njerëz. Edhe që quhet Kala e Tiranës, që është bërthama e parë, nuk di e shfarë që egzistonte. Ne si arkeolog, për shumë, personalisht, kur më ka thirur Gani Strazimiri dhe e kam asistuar në bisedën që bënte me njerëzit e komitetit qendror, që donin të bënin ndërtime atje, do vendosin kineman që në fakt u bë, ka bërë një luft për të ruajtur kalanit e dhe vetëm atëherë ne konceptuam që kishim një kalat vërtet, që ishte një katërkëndësh, natyrisht që u diskutua është i kohës romake, apo është i kohës më të vonë, dhe u vërtetua pasaj që ky model është i shekullit 17, 18, por është monument i ruajtur me fanatizmin e Gani Strazimirit. Profesor, me që jemi të kjo pike ke Palati Kulturës Tiranë, nga dokumentat që kam pare, kam shkretuar, edhe nga një revist e kohës, që ka shkretur për Gani Strazimirin, është bërë një artikull, që kur ishte në zgjodhi, Ganiu zgjodhi pun diplome,
planin urbanistik të Tiranës. I aprovuan profesorët, i thanë do vim ne të konsultohemi. Ka ardhur në Tiranë dhe kur ka ardhur për ta zbatuar, edhe ata nuk ishin për Pallatin e Kulturës aty kur sot, por pallati ishte vendim politik, jo i arkitektëve specialistëve. Ishte një vendim politik i udhëheqës që paktën nga dokumentat çu del. Unë e kujtoj se brezi jone ka arritur dhe aty sheshi i Tiranës që nga një anë kishte bankën, atë që është, po themi, sot bashkia, por bashkia vërtet ishte atë ku është pallati, ku është muzeu kombëtar, e kishin maskuar gjithë pjesën e pazarit, në vend që ta evidentonin atë kohë, s'kishte filluar akoma, duhet kemi të qartë që restaurimi dhe ideja e vlerave, trashëgimisë kulturore të shekullit të 18 e 19, fillon me kanisë razimin. Për para, ideja ishte të ruajmë kisha, të ruajmë kalat, dhe këtu kishte arritur. Pra i pare që futi disiplinën e beratit, e gjirokastës, si vlera kombëtare, ishte kanisë razimin. Me atë fillon historia. Ne, po mos, po më themi, një kanisë razimin kishte ardhë 20 vjetë më vonë, nuk do kishte më asë gjirokastës, asë berat. Pa tjetër. Duhet a mendoni se çfarë metodologjie solli ai. Do krijoj dy atelje, dy ndërmarje të vërteta, që ishte njëra në Berat dhe tjetra në Gjirokastër, me specialist shumë të mirë, me projektus shumë të mirë që ishte Piro Thomo edhe Emin Riza, nuk kishte një repart të tërë projektimi në Institutin e Monumenteve. Nuk kishte me tender si që bëjnë këta sot. Pra, ishin të aman specialist në Institutin e Monumenteve që bënin projekte dhe ato i zbatonte atelia e Berat dhe Gjirokastës. Dhe pra ndaj kemi atë Berat Gjirokastër, ndryshe do kishim një shpi në Berat e një shpi në Gjirokastër, si që po bëhet, hajde zhduke edhe mbaj nga një pend për zogë, ka që thonë. Profesor, bashkë me kolegun të Pelena, jemi marë gjatë për këtë emision, po sa do të bisedojmë, prapë jemi të pa përgatitur. Unë të themë do ndjekim dy intervista që kemi marë profesor doktor Aleksandr Meksit dhe Emin Rizës, janë dy intervista nga gjusë more. Ti ndjekim këto, të rikthemi prap edhe për t'ja kujtuar ju, po edhe ne që dim të vazhdojmë bisedën. Patit. Miqtë të nderuar, shikues të Radio Televizionit Skan, si thash, juftoj të ndjekim këto dy intervista që kemi bërë me profesor Meksin edhe profesor Emin Rizën, e do rikthemi përsëri në studio me profesor Neritan Cekën, të cilin në gjithë rastin ta falenderojmë edhe njëherë publikisht se la një angazhim që kishë parashikuar prekosh, por që janë pjesë e këtij emisioni, edhe duke na thënë që përganis Trazimirin do lisha çdo zdo punë. Ju falenderoj edhe njërë. Ju ftoj të ndjekim të dy intervista njëra mas tjetër, sa rikthehemi përsëri në studio. Unë kam filluar punë në Institutin e Monumente Kulturës në mes të shtatorit 1962, ndërkohë isha në hidrocentralen e Shkopedit, dhe më thanë që ka një vendim që duhet të kthehesh në Tiranë, transferohesh Tiranë, në punë në Universitetin Shtetëror Tiranës. Në fakt, unë pandeva se më kështë thirur, se më kështë thënë për para, katedra e konstruksionit, por doli që isha në grupin e kulturës materiale, kështë quesh të Institutit Histori Gjusis të Universitetit Shtetëror të Tiranës. Drejtor i grupit të kulturës materiale ishte Ganis Razimiri, të cilin unë e kam pasur dhe pedagog të historisë arkitekturës, një cikl leksionesh, në vitin e 34 të Universitetit të Tiranës. Pra, e njëja dhe më njëhte. Njëkosisht kështë qenë dhe në zënës i gjimnazit të Tiranës, pra ku ishte dikur mësus i matë, kështë që më njëhte mirë. Bashkë me mua u emëruan dhe dy të tjerë, Emin Riza dhe Piro Thomo, që sa po këshin baruar atë vit, 62, Universitetit Degën e Ingjënjërisë së Ndërtimit. Kështë që ne të tre filluam punë, bile unë kam shkuar të hënën, ishe 15-16 shtatore, dhe të entën e minisur në ekspedit në Voskopoj në restaurimin e kisës e shënkollit të saj. Dhe pre atere kemi filluar një punë intensive në ndrytimin e Ganis Razimirit. Ne ishim pjesë e sektorit të restaurimit që sa ishte krijuar, po që s'kishte zyrende. Dhe që unë qyshe si se vëndës përgjegjësme që nëse isha më vjetri nga inxhinierët që qenë aty. Paranesh kishte grupet të tjera që kishin punuar kuadrot mesme, ustalar, shumisë është një gollobordës të klasit ekstra, po themi, jo të klasit parë, si mjeshtra. Dhe filluam atë punë për aqë sa na thuaj që duhet të bënim, që asnjë nga ne nuk e njifte, sepse nuk kishim idenë që është monumenti apo restaurimi i monumentit kulturës. Vetëm një libër,
ishte një libër rusisht, Restaurimi i Monumenteve të Arkitekturës, shumë i vjetëruar në kohë, po që morëm ato nocionet e para nëse konsistonte. Drejtimi i sektorit, në fakt, nuk bëhej nga unë që ishte zëvendës përgjegjës i sektorit, kishte përgjegjës, po bëhej direkt nga Nisër Zimiri, i cili, duke qenë i zanatit, dhe duke qenë ja pasionuar për monumentet e arkitekturës dhe të artit, kishte kontribuar së tepër në forcimin e këtij grupi brenda Universitetit të Tiranës. Filluam atë punë që mund të bënim si fillestar, domethënë vajtja në përtër Shqipërinë e ekspedita, për të parë monumentet, për të zbuluar monumentet të reja, ato që quheshin ekspedita informativa për njohëse në Shqip, dhe për të kryer punime restaurimi me ato pak ide restaurimi që kishim, që ishin zakonisht në atë kohë nuk ishte para të shumta për këtë gjë në fillim, as dije të mjaftueshme nga ne, ishin punime të mirëmbajtjes, pra ndërimi çative në kishat dhe xhamit në shtëpit, forcime nëse kishin rrezikshmëri, për shembull punova një 3 muaj në Berat në vitin 63 në restaurimin e fasadës së xhamisë së Beqarëve, që ishte fryrë dhe ishte rrezik të shëmbej. Punua aty me ustallarët vendas, kishte një atelier të restaurimit. Sido që të ishte, instituti u krijua në 65-ën, por ishte vazhdë e një rrugë e këtij sektori të restaurimit dhe para arsve tonë që në vitin 48, ku Instituti Shkencave kishte një, po themi, një bërtham restauruese 2-3 veta dhe këta ustallarët, pra ecën në një rrugë të filluar që dora-doras mori një trajtën e një kërkimi të vërtet shkencor ose restaurim në përputhje me normat ndërkombëtare më të fundit të saj. Si ndodhi kjo gjë? Kjo që ndodhi sepse Nisër Zimiri, duke qenë se ishte i arkitekturës, pra ishte diplomuar për arkitekturë në Rusi, kishte bërë dy shkollë pikture fillimisht Tiran, pasaj gjimnazin e Tiranës. Në Itali kishte bërë një 2-3 vite, 2 vite më duket, për arkitekt, pra kishte një formim njohës vlerësues për pasurinë kulturore për monumentet. Ti është kush i domosdoshëm për të punuar në këtë fushë, mund mos e kesh pasion, vetëm të emërojnë, por nëse ti i respekton dhe i vlerëson ato, te jetë i dobishëm. Pra, në këtë rrugë u futëm ne nga Nisër Zimiri, i cili kishte disa tipare mjaft interesante, duke qenë se në arkitekturë punohej në ekip. Dhe më nëshë krye arkitekti, po themi, ose drejtusi një ekipi që bën një projekt, ka bashkëpunëtor 2-3 ndihmës arkitekt, ka dizajnatorët, ka përpunusët, janë këshille teknike që bëjnë vrejtje, në atë kohë kishte edhe të tjerë që politikisht bënin vrejtje kolegjumet e kompani me radhë, dhe mund të përfundon një keqë dhe për sabotator, kështu që ishte mësuar për një punë kolektive, dhe ne atje ndiheshim të barabartë, nuk bëheshin dallime ndërmjet nesh që jam të rinj, unë kam shkuar 23 vjeç, dhe këtë moshë që ata shokët e mi don, dhe drejto e prorve tanë, në rastin konkret, që ishte në atë godin ku është muzeumi sot arkeologjik, ishte Nisër Zimiri, po ishte dhe grupi i arkeologëve që qenë më të moshuar, më të vjetër se ne. Në vitin 64, ne kemi shkuar, kemi marrë pjesë, një delegacion, në kongresin e dytë të njerëzve të restaurimit, kongresi i dytë i inxhinierëve dhe teknikëve që është të restaurimit, një kongres ndërkombëtar që kishte mira delegat në Venecië. Përpara se të shkonim atje, përgatitëm një ekspozit. Ekspozitën fillimisht e bëm në panele drurit të veshur me kompensata në dy anët, 2 metra me 1 metër, sa qenë mundësia e kompensatës që mund të bëhet në paneli, por nuk na i morë avioni, se i kishim mbalëzhuar nga 2 nga 3 të tilla, që nuk i ngrenin dot, nuk hynin se ishin të gjera, dhe u futëm në Bodrum aty ku ishte zdruktaria e grupit të restaurimit, dhe të gjithë ustava, zdruktar me inxhinierët, teknikët, në krye nga Nisër Zimirin, bashkërisht bëm një mbalazhim që e mori avionin mbas një jave. Kemi shkuar në Venecë, u isha era parë që dilja e shteti, shkuam si që ishte zakoni atere, shkohesh në Budapest, fliesh i natat e hipesh, treni zbritesh në Vjenë, nga Vjenë ndërohesh treni për të shkuar në Venecë, dhe më në fund të lodhër të lef, shumë mbritëm, dhe gjë e parë që bëm, do shkonim në Palazzo Grassi, ku ishte ekspozita, të shikonim që bëhet me materialet tonë në Kanardu, s'Kanardu, po ekspozohen e tira, se të nesën fillon të kongresi. Ishte ditë e djelë kur ne bajtëm në Venecë, dhe
Gjeja parë që bëm, Ganiu thot, priti erë dhe shkoj, duhet pi një birë peroni se më ka marrë malli. Edhe hymë një lokal, a i porositi birë peron, unë nuk pinja kafe atër, se dija dhe porositi atë gjë që ishte një ëndër për shqiptarët, Coca-Colën. Atere kam pirë për herë të parë, originale, jo këshu prodhim, si shojmë sot, ato shishën dhe vogla. Pra ndej shkuam në, bashkërisht, me barka, në Palazzo Grassi, edhe hymë të gjenim ku janë arkatone, dhe gjetëm në momentin që po i hapnin ato arkat, që ishin shumë delikate, me calistela anësh, po ishin të leta që mund të transportoheshin dy nga dy. Edhe gjetëm ustallarët ato që nuk i thamë që jemi shqiptarë, s'ku daloni që rgjue ishte, edhe i thonë njëri tjetër, ore këta francezë shumë të zote janë për ambalazhe. Ne s'bëm zë qeshëm, pritëm kërë hapëm, biseduam me ta pasaj, se kishte nevoj për disa biseda me ata teknikit do t'i vini në radhë, cilat janë njështë në visi, këshim vën numra, ca nga të resa dhe tona, si thore. Të nesmer filloj kongresi, kemi marrë pjesën të gjitha seancat, dhe duhet të them diçka dëmën që mjaft përfituese për ne, sepse për herë të parë dijonim sende që nuk e kishim në materialet tona. Nuk kishim idenë e nivelit të aktual të asaj kohë të shkencës të restaurimit. Në kongresë u miratua karta ndërkombëtare restaurimit. Unë bajt nga Roberto Pane një leksion, një kumtes, po them një referat, përgatitur nga një grup personash, dhe u diskutua për të dhe pasaj do votohej. Po ju dini që ne s'kishim, asa kështë shkuar nërmën se që bëhet atje, asa dinim se ç'kishte të tjerë atje, dhe duhet të votonim. U ngritën të gjithë, ngrinin duart. Më pa mua një qast, ngriti duart dhe ngrita dhe unë, votuam. Ne nuk ishim leje. Asë shkruajtëm që kemi votuar kur erdhëm këtu. Kështu që edhe të njëjtin incident e patëm kur e drejtonte seancën numri 1 i restaurimit në Hindi, atë ditë kishte vdekur kryeministri i Indisë Jawaharlal Nehru. Dhe unë bajt për t'i bërë nderin aty, një minutë zi unë ngritën në këmbë, gjithë edhe ne një të parë një litetë, një të ngritur në këmbë, edhe për këtë sigurisht nuk raportuam kur erdhëm këtu, sepse Ganis Erzimiri kishte një lloj autoriteti si person në fushën e ndërtimit dhe të monumenteve, dhe njifte krerët, kështu që ishim të mbrojtur, e din të punë dhe ne dinim, asë nuk ashtu. Do të them që pati kurajën, që besoj se pa kush dhe të bënde, që të votonte, pa pasur lejnë nga Tirana për të votuar. Nuk ishte që ishte dokument politik, do të një, d'akord. Po ishte dokument shkencor, ku kishte dhe fraza që nuk përputheshin, flitesh për ekonomi, tregu në kushtet e saj, etj. Ai dokument, karta e restaurimit, që quhet karta e Venecias, nuk është ndryshuar dot. Unë kam gjetur herë mas herë materiale, janë bërë kongrese të tjera, nuk është ndryshuar deri më sot. Pra ishte një akt i cili vuri në shina të mirëfillta shkencore restaurimin në Shqipëri. Jo se ne votuam dhe miratuam, po se ishim u bindëm që ishte ajo që duhet ishte. Pra monumenti ka vlera historike, që një dokument autentik, dhe për këtë ruhet, ka dhe vlerë artistike që i shtojnë vlerat historike të ti, dhe për këtë njëkohësisht nuk duhet të ndryshohet e transformohet. Pra nuk prodhohen monumente të reja në pretekstin se për i kthejmë në identitet, apo i jetërsojmë të tjera që i dëgjojmë shpesh sot kur e bëjnë të ri monumentin. Në basi jemi kthyer nga Venecia, si thuash mbi këtë bazë të re, u pa qartë që instituti nuk ishte më vendin atje ku ishte. Për shkak të natyrës të madhe të punës ndërhyrje që ishte një punë teknike me kamiona, me lëndë, që universiteti nuk para merej me këtë. Dhe ishte larkëpamësia e Ganis Erzimirit që ndërhyri dhe ju mbushi mendjen që duhet të largohet për andej dhe të krijohet një institut i ri, institut i monumenteve të kulturës. Atë vit unë mora dhe një bursë 6 mujore të UNESCO-s në shkollën pas universitare të Universitetit të Romës, që e vetëm janë atë kohë. Kështu që kur jam kthyer sa ishte krijuar instituti në një godinë të re në rrugën e Kavajës ku vendos PD-ja në 91-shin etj. Dhe u krijua një institut të rësisht i ri, detyrat e të cilit ishin mbrojtja e monumenteve, hartimi i listave të monumenteve dhe restaurimi dhe mirëmbajtja e vazhdueshme që është konservimi i monumenteve. Duke konsideruar karta restaurimit, po dhe ne ishim të bindur që në kuptimin e restaurimit, pra për të bërë maksimumin e vlerësimit të monumentit, është një akt shumë i delikat, shumë i kufizuar, dhe vetëm kur kemi të dhëna të sigurta për të bërë ndërhyrjen tek monumenti.
lista monumente u shtua dhe sigurisht u krijua një komponente rreth që ishte mbrojtja e monumenteve. Do të thotë, kishte një rjet kujdestarësh, një rjet muzeumesh, një rjet atelesh monumente, të cilat mbi kqyrnin që të mos dëmtoheshin monumentet. Në vitin 67, kur u mbyllën kisha dhe xhami dhe u ndalua feja, një marrëzi, ne u ndodhëm përpara një gjendje jo shumë normale. Them jo shumë normale sepse ne mbronim këto gjëra që sot masat në dritën e udhëheqësve të partisë, pa të mobilizuara, kuptohet, ato janë prallla që i propozonin ata, ishte urdhri nga lartë, do t'i prishnin dhe patë një detyrë mjaft të vështirë. Së pari u krijua një komision urgjent për vlerësimin e tyre, drejtohesh nga Koçë Biku, që ishte zëvendës drejtori i Institutit të Gjuhësisë dhe Historisë, sekretari i partisë atje, profesor Alex Buda, Dhorka Dhama, Ganisa Zimir dhe unë. Kishim mrapa ne Shpiro Thomën, në Theofan Popën e të tjerë, që me të cilë ne në institut përmorim për, për zgjedhur ato të cilat mund të shpëtoheshin. Kej një detyrë jashtë zakonisht e vështirë, se pati nga ata të cilët e quanin që po esim kundër vijës partisë për zhdukin e tyre dhe po mundohemi, kemi rënë në ashtën Shqip, viktima të ideologjisë vetare dhe bërgjeze. Ska rëndësi kush e tha, po kjo ishte. Kej një luftë 2-3 vjeçare që u punuar, po ndërkohë që ne punonim, kishte nisma në thonjza, nga strukturat e partisë dhe qeverisjes vendore, për të dëmtuar prishën monumentet. Kështu që mund po them disa shembuj, kryesoru prishën dy minare të 1492-shit kur Sultan Bajaziti ka qenë në Shqipëri, të dy xhamive, xhamisë Mbretë të Beratit, e vetja që kishte ngelur nga ajo kohë, si minare, pjesa tjetër ishte e rindërtuar në shekullin 19, dhe xhamia Mbretë Elbasanit. Por u ndërhy një të mënyrë dhe në maqellar të Dibrës për të prishur minaren e xhamisë. Bënim një punë duke shkuar me urgjencë në përrethe për të ndaluar prishjen si në Kavaj, e prishjen në Syton me urdhër të Komitetit Partisë të rrethit. Kishim dërguar shkresa se këto monumente nuk vijnë në diskutim, pra të mos preken. Dhe pati incidentet, unë do përmend dy prej tyre. E parë është xhamia e Tembeut Tiranë, ku në Ministrinë e Industrisë Karshi i Xhamisë u bë një fletrufe që si lejohet që pranë Skënderbeut të jetë dhe xhamia. Nuk është shumë e rregullt kjo punë e tjera tjera dhe duhet prishet. U vu në dieni kryetari Komitetit Ekzekutiv Tiranës, Abdyl Klezi, njofton drejtorin që shihen e atë punë, shkua me lexuam fletrufen, dhe përgatitëm unë, përgatitëm, në qënë se mereshe me ato kategorinë me të monumente mesjetare në institut, një relacion një 4 faqe me historinë e monumentit dhe me vlerat e ti. E kishim të letë për pjesën historike, se Leon Rej, në vitet 30, kur qenë në Shqipëri, bashkë me Hasan Ceka, kishin botuar një artikull për këtë xhami, kështu që nuk humbëm kohë, si thua. Dhe ky material shkoi te Abdyl Klezi, dhe mas disa ditë shukë se ku bisedua, Uganiu ndoqi rrugën e ti dhe më sipër Ministrie, të thoma Madeljana dhe deri sipër, dhe unë nuk u prish ky monument. Pati reagim nga ata që i kërkuan, po fakti është që nuk u prish, shpëtoj. Thu, u folë atere që kështë e kaluar ato ditë në më nbasë kështë e shpëtuar, që Enver Hoxha dhe thamë bëm mirë që nuk e prishëm e tjera tjera, na erdi një laf i tilë, dhe që u qetësuam që nuk kanë për të marrë më me të, po ndërkohë pati shumë monumente që u dëmtuan, me gjithë ishin vënë në listë për të bërë. Dhe unë po them incidentet me Shkodrën. Në Shkodrë bëhet një mbledhje dhe ngrihen ata të Komitetit Partisë, dhe duhet të prishet pazari i vjetër dhe Bezisteni që ishte në mes, ndër më të vjetrit të Ballkanit. Bezisteni është një pazar i mbyllur, ku janë dyqanet dugaje, si thonë shkodranët, dhe mbyllesh më darke me porta, dilnin tregtar, mbyllesh me porta dhe hapeshin të nesme, dhe njerëzit hynin brenda, siç është pazari i Istanbulit për ata që kanë shkuar për turizëm, e kanë parë. Plus ishte dhe dyqane të tjera rreth e qartë nën Kalan, deri afër liqenit, bunës i derë dhe liqeni. Dhe që fa ndodhë, kjo protest bëri që të, me qënë se me Mehmet Sheu që qenë aty, tha që lërën e mëse përisni, bëri që të ketë një reagim, dhe thuet, në ashtën dhe mëndë, që sekretari i parë, një takim tjetër që kishin pasur në bazdite
ankohet i pezmatuar që domun nuk ju zbatua urdhri i tij, kërkesa e tij etj etj. Dhe me të shehi tha prisheni natën. Të nesëm bezisteni u gjet në pazari i prishur buldozerët, rrafshuar komplet. Me njëherë mas kësaj u prish dhe si dihet nga të tërë kisha Vaudes, i vetmi monument i arkitekturës romanike gotike në Shqipëri të mesme dhe të veriut, që ishte i pa dëmtuar. Po thuaj se pak në gjë e vogël mund të kisha në i dëmtim të vogël. Ruashe plot kisha e keni në kartë monedha tonë dhe në të letrës, dhe u dëmtua. E u dëmtua në mënyrë barbare nga inxhinierët e kantierit të ndërtimit, me eksplozive dhe thonë dhe ata thoni që patëm urdhër. Në këtë rast për të dyja këto, Gënisa Zimiri pati kurajon që t'i drejtohet gjykatës, ta ankohet dhe t'i drejtohet gjykatës. Ata që mereshin me pazarin, në institut bën pjesën e vlerave të pazarit ankimin, unë mora me pjesën e gjyqit për kishën e, dhe bashkë me juristin e institutit Miltiad Papën, bëm një relacion që li shkojnë në gjykatë, po si zakonisht në këtë rast, u quaj të gabime të tjera, po u mbyll, nuk, kemi bërë një intervjis, kam i denë bashkë për të punë, u mbyll këtë çështje. Me gjitha të Gënisëmiri nuk ndonjë pa protestuar, dhe kjo ndikoj në një farë mbështetje nga Ministria Arsimit dhe Kulturës, dhe nga profesorët që qenë në atë mbledhën e fundit të kolegjumit, ku miratohesh lista që këshin pregatitur ne, ku ishin bërë mjaft hile që dy monumente futeshin bashkë, në një thuhet se ruhet vetëm për ikonostasin, po në fakt ruhesh godina se që ikonostasin brënda, sepse kishte një presion të jashtëzakonshëm për numrin që ne kishim martuar. Shkuam në kolegjum dhe pati nga njerëz atje, dhe këta në një nga të komisionit edhe të tjerë, që këmgullen që jemi treguar shumë tolerantë, kemi ruajtë kjo do ndikoj për keqë në masat punojnë se fshatare të tjera tjera, ruajtë e monumenteve. Në fakt, na dole në mbrojtje e shuteriqe në një tjetër dhe u mbylla jo mbledhje në vijat përgjithme ashtu si që propozimi jonë, ku kontributi që i drejtorit kryesore, se nuk është se dilnim ne në kontaktet, unë që quesha i fushës, në kontaktet me të mëdhenë ato shedha po mbledhjet ku bëheshin. Gënisë dhe mili kishtë kurajën që ta thoshte këtë gjë. Dhe le në 70-ën për të ndimuar monumentet, kemi shkuar unë me të, ose a i mori mua, dhe më thënë, në Vlorë, dhe kemi shfaqën me diapozitiva monumentet e kulturës të Shqipërisë për të krijuar Enver Hoxhës një ditë dhe të nesër në Rysnik Kapës, në vilat e tyre, për të krijuar një ide për nevojat që kanë, për nevojat për rritjen e fondeve dhe numrin e punonjësve. Ju e dini që në atë kohë numri punonjësve ishte shumë strikt, vinte nga lartë, nga Komisioni Planit Shtetit Ministrisë, Ministria të jepte tyre, kaq të tillë organikën, a për si që thonë ju dhe sot, po s'kishtë asë një lojë tolerancë, se a që ishtë dhe parat. Besoj të dyja bashkë, dhe me thënë, një ndërhyrje e tillë që ty të regojme, në një kontakt, ose një farë mënyre, dhe nga nga tjetë një pranim nga në tyre, se e kërkojnë e ty nuk të pranonin. Shkuam aty, dhe amë që faqen unë luajta aparate dhe diapozitivave, këtë ishë, kjo ishë dhe tyre, në i pytje mund të bëhet, flisa në i fjalë, kaq. Dhe kur erdhi Vaudejës, unë që i flisja dhe gëniu, i thamë të dy bashkë nga një fjalë që gjuna që u prisje e shumë me vlerë. Po, foli pari gëniu, pasaj fola unë, të kuptohemi, no, që të jemi të regullët. Dhe Enver Hoxha tha që shumë keqë kur i bëjnë njerëzit tanë këto. Kjo si të tuash ishte një mbështetje për Gënisë Zimirin që në të ardhmen të lufton të më tepër për mbrojtjen e monumenteve, për rritjen e numrit të objekteve që vijeshin në mbrojtje shtetërore dhe për mbrojtjen definitive të këtyre monumenteve të kultit, kishe, xhamia, manastireve, ikonostase, afreske që u vun, ikona, etj. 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 Por shumë nuk duhet të harrohet që krahas nesh që punuam 2 vjet, 3 vjet gati, deri në 70-ën, që dokumentuam të gjithë monumentet e kultit që mund të hiqeshin nga listat. Duke shpresuar, po e themi Shqip, që një pjesë e tyre ishin në zonat të tila malore, në fshatrat shumë të thella, edhe shpresonim që mund të bjetoni dhe në fakt kanë bjetuar, pa mërësi se nuk ngelen në mbrojtje, ne nuk hoqëm ato tabelet mbrojt nga shteti për tyre, kur deshin banorët a ruanin, i kanë ruajtur. Një pun tjetër u bë me ikonat dhe me kodikët, dhe këtë pun nuk u morëm në esisë të monumente, se këto që eshin në meren me monumentet e Paluqe, ishë instituti Jusis dhe Historis, ku punon të
kryesisht Theofan Popa, Dhorka Dhama, Pipo Thoma. Theofani bëri një punë kolosale, që sot ne kemi në dispozicion ikona për Muzeun e Korçës, për Muzeun Historik, për Galerinë e Artit dhe për shumë të tjera që ende nuk janë vlerësuar ashtu si duhet, por që kanë shkuar në shumë ekspozita jashtë. Ishte një punë kolosale në atë kohë. Dhe ishte instituti i cili ishte boshti që e përballonte presionin, siç ka dhe sot, po që se përballon, duhet ta pranojmë, për mos më tepër, e atyre që kërkojnë ndryshimet në strukturën urbane të një qyteti, ta kthenin në një kishë për depo, se ishte më e mirë ajo se sa të tjerat, e të tjerat, e të tjerat. Pra, kontributi i institutit, kuptohet i drejtorit të tij, ne ishim në mpunsa, por, nuk duhet lënë pa thënë një diçka që është me interes. Në atë institut, ne e quani, trejtoheshim dhe e quani vetën nga sjellja e Gënis Azimirit, të barabartë me e prorët tanë. Do me thënë, kishim të drejtë të diskutonim, unë e thashë ja ishe mësuar me punën kolegjale, në institut, kur ti bëje një punim, ne filluam të bënim sesione shkencore, filluam të bëjmë revizë monumentet që shkonte në 150 institucione dhe muzeume dhe biblioteka të botës. Sot nuk e di a shkon në i kopje, po atere ka që shkonin. Dhe diskutoheshin artikujt kolektivisht dhe puna tënde përmirsoheshe nga kjo punë në grup. Ndryshe nga shumë institutet tjera që nuk mund t'ishte kaq se unë kam provuar, kjo frymë kolegjale sa ishte në institut të monumenteve. Ne kishim, po themi, thuaj se karta bianka të studioni monumentet, si mas, edhe si mas dëshirës tonë, jo vetëm si mas planeve të përgjithme, si tua 70% e temave studimore, kishim një normë të pashkruajtur, po që ishim marrë vesh me drejtorin, janë detyrimet e restaurimit dhe kërkimet shkencore që i caktonim në vetë, po dhe ne si punojës mund të merrim të studioni në i monument që nënthonjëse që të ardhmen mund të restauroj dhe të botoni. Pra pati një ofti a zakonshëm puna kërkimore me monumentet në institutin e monumente në atë kohë, në botimet, në sesionet shkencore, në pjesmarin në të ardhmen dhe nga vizitat që të huajt bën të qendrës nërkomtare të restaurimit bën në Shqipëri. Kjo ndodhi sepse drejtori ishte personi i cili krijoi një grup njerëzish të devotshëm për punën, i mbrojti kur filluan qarkullimet e kuadrit, në një mënyrë e në një tjetër, apo çështje biografish, dhe vazhdoi ky institut punën. Dhe ajo u ndje kur nuk qem ai drejtor, diferenca për ne, domethënë që ishim në institut ose jashtë institutit, atë diferencë të largimit të tij nga drejtor, heqje daljen në pension në mënyrë pak a shumë vullnetare për shkak të presioneve që i bëheshin, sepse nuk kishim më atë zë as në ministri, as brënda institutit. Sepse ajo frym ishte frym e njeriu i cili dinte të vlerësonte punën, të vlerësonte pra monumentet, të kishte respektin për to, dhe që ne kishim të drejta të jashtëzakonshme. Në qoftë se një prej nesh thoshte që restaurimi do bëhet në këtë mënyrë dhe komisionin e miratonte këtë, drejtori nuk ndërhynte siç mund të jetë zakoni në shumë vende të tjera, institucione të tjera. Pra ne ndiheshim mjaft të qetë në marrëdhënie tona me drejtorin, shkohesh në ekspedita bashkë pliesht, në hotele bashkërisht, hahesh në tavolinet e tjera të tjera, sepse që i till Gënis Azimiri dhe kontributi i tij në krijimin e institutit, që thelbësor nuk e krijuam ne, ne ishim punojës të institutit. Domethënë, instituti u bë gjatë vitit 65, kur ne kemi shkuar në fund të 62-shit, pra kishim 2 vjet atje. Nuk njeheshim si persona që kishim ndonjë emër si punojës kërkimor, se sa kishim shkuar, ishim fillestar të rinë në moshë në 25 vjeç. Ishte emri Gënis Azimirit dhe drejtimi që i dha në një rrugë të shëndosh, po themi, si që thuhet, në përputhje me ato dokumenta ndërkombëtare dhe atë teori që kishte gjithë bota në fushën e restaurimit të monumente që u bë e institut dhe që u bëm specialista dhe ne. Nuk patëm asë një kufizim, nuk në thano njerë, jam mësë merë me shkencë, kishte institutet e tjera, ankoheshim se ne bëni dhe punë kërkimore, balafaqime deri në ministri, me shere, me akademin, më vonë, po me institutin e historisë më përpara, ne patëm përkrajen totale nga Gënis Azimiri, nuk mund të themi që pati në i të smirë në i neshi, po mereshim me shkencë, dhe i hargjon të konë më të madhe me punën drejtuse dhe me këto shërët, poshte për pjetë, sepse pati
burokracinë në 66, 67, përshë e kisha, nga 72, 73, 74, filloj lufta për liberalizimin, lufta kundër burokracisë, dytët e tjera tjera, dhe ato vinin mbi drejtorin, nuk vinin mbi punojnësit. Punojnësit mund të ishin subjekte që largoheshin nga puna, po nuk mernin pjesë në këtë politikë të themi të mos përkrajës e njerëzve të afta. Në institut, njerëzit për zgjidheshin ata që do të vinin. Pra, në qofse do merreshin kuadro të reja, ishte Ganesa Zemiri që shkonte në fakultet, pyeste profesorët, dhe këto kuadro vieshin emrat në kërkesa që bëheshin, se kryeshin rregullatore, dhe të miratoheshin deri lart. As ky brez i ri i komunistëve shqiptar, ish komunistëve shqiptar, nuk tregua shumë i sjellshëm me kuadrin, domethënë që ishte pak i ndryshëm nga të tjerët. Në vitet e fundit pati probleme, kishte gruan italiane, trashgimi i erdhi një veturë e vogël, Fiat 500, ka do të vogla të fare, që kur jemi bërë rrugën e parë me Ganiun, shofer nga Tirana në Berat, ndalonin të tëra makinat, shikonin që ishte kjo veturë, se s'kishe vetura perëndimore në atë kohë. Dhe kur veturat u ndaluan, ai e mbajti në shtëpi, diku, ande nga njerëzit e vetë, dhe u akuzua që e mban për kotet spullar si mos t'ia fali shtetit. Se duhet e dorëzoheshin. Nuk u respektua emri i tij. Mund mos vihesh emri, por në momentin që vihet, nuk hiqet, nuk di, domethënë. Këtu nuk po e hiqen as personave të cilët akuzohen për genocid, në një farë mënyrë një tjetër dredhohet me personat asaj kohe që kanë bërë krime ndaj shqiptarëve në emër të komunizmit e të tjera të tjera sigurimit të shtetit. Nuk ky vlerësim thosh nuk ke veprimi nga ana e ministrisë duke gjetur një artificë të ndryshimit të emrit. Instituti Monumenteve është një institut që nuk ka shpërzihet me monumentet e kulturës materiale, me monumentet e kulturës shpirtërore, po themi, nuk kanë pika të përbashkëta. Institutet kudo ndahen të veçanta sipas funksioneve të tyre, dhe kjo ishte një zgjidhje modelin për të cilin e gjeti Ganesa Zemiri, u miratua atëherë në kohë të vështira, domethënë ishte bindse. Dhe e institut, në momentin që u dha emri, nuk ndërohet më emri. Më nëse një sjellje jo fort e rregull, po nuk duhet ta habitemi është sjellje normale në Shqipëri, sepse këtu bota fillon gjithnjë me atë që është në pushtet. Me Ganesa Zemirin un jam njohur kur më emëruan në grupin e kulturës materiale. Ganesa Zemirin unë e kam njohur kështu, si të themi, për së largu, si e mëri njohur, me që mereshim me... Ishim në Fakultetin e Arkitekturës edhe Shkollën Teknike kështë bërë, por për herë të parë unë jam njohur kur me emëruan punonjës në grupin e kulturës materiale në të cilën Ganiu ishte drejtu si këti grupi. Ky grup varej nga Instituti i Historisë e Gjusisë, i cili varej nga universiteti. Kjo ishte lidhja indirekte edhe e grupit kulturës materiale. Ganiu aty me detyrën e arkitektit, grupi kulturës materiale formohej nga etnografët, nga grupi i kulturës mërsh me kulturën materiale edhe nga arkeologët. Në se cilin për tyre ishin Selim Islami ishte me etnografin dhe Hasan Ceka. Kurse me grupin e kulturës, vetë me grupin e kulturës materiale mërsh vetë. Qështë të vërteta, neve treshja jonë, Leka, unë dhe Pirothomo, jemi inxhinierët e parë të ndërtimit që jemi përfshirë në grupin e kulturës materiale. Kjo përfshirje ka lidhje me një takim që ka bërë Enver Hoxha në vitin 62, sa po kishim mbaruar fakultetin të dyne, unë edhe Piro, kurse Leka me eksi kishte 2 vjetë që i kishte mbaru, edhe i kishin caktu një drejtë central që pa bosh, nuk e ditë që se ku. Pa. Pa. Dhe Enver Hoxha në fundin e takimit që i kishte bërë, në duke qenë prezent dhe Ramiz Ali atje,
ndimësi i ndër hoqës, i kishte thënë shokut e Enver. Shokut e Enver, neve nuk kemi asnjë kuadër të lartë për fushën e monumenteve. Si vjet, mbaron universitetin, tashin 62, mbaron grupin e parë nga universitetin. Në fakt, universiteti ka qenë më i hershëm, po nga formimi i universitetit në 57, që u kriju si një sinë vetë. Pa tjetër, na duhen disa kuadrat larta, se jemi për faqe zërës. Edhe Enver Hoxha, si që ishte demokrat, i ndrejtohet Aramis Elisham, Aramis të t'i japim, këto i di nga Selim Islami. Hamër, do t'i japim nga një, t'i japim një, po sërë në shokur në vërë t'i japim, po sa thu ati, po t'i japim tre vetë, thot. Mirë, thot e, tre vetë do t'i meni, pa caktuar Hyselin Hasan, natyrisht. Ka që dush nga njët, kishte fjallë në Enver Hoxha të marë tre vetë, edhe shkoj në universitet. Në universitet edhe vetë jep të mësim, edhe në universitet zëvëndës rektor ishte Besim Daja, i cili kishte të bënda me nese, kishte marë vajzën e tezës time edhe rrinë të shpesh në shpi e këshu, dhe në një të mirë. Dhe aji panë fëndje mu absolutisht, aji kishte rekomenduar ne të treve. Pra Lekën, edhe i kishtë të thënë që nuk është Aleksandër Meksi, ka marru vitin e kalumë, po e konë që filan vend, po me që është fjallë e shokut e në verë, e marim dhe prendi, e Miriza që ka marru si vjetë, edhe Piro Thoma që ka marru si vjetë. Ishte fjallë e shokut e në verë, edhe këshu që në morën të treve. Nga një, në thire të treve, dhorë ka dhamë bile, po da them të shi se koha i heqë sekretet. E ta koha rësisht dhorë ka dhamë që punon të në grupin e kulturës materiale dhe mi, dhe mu, për mirë. Më ta kohë, tha, e minë, tha, ka marrë e shu, tha, po ki kujdes, tha, se ty të do të verë, tha, me banisën popullore, tha, se ka halë, tha, me të shfrytzu. Shprejme. Unë, si dhe është asë një përgjigje. Nga një kështë e për vetë një artikull që të karakterit për gjithë, pas nuk ishte si shte në gjithë artikull. Edhe nga një vërtet ashtu në ndavënë, mua mua futi të grupi i banesës populore, Lekën të ndërtimet e kultit, edhe Piron të ndërtimet, po i themë të karakterit shëqëroj, rruga, ura, që të këti karakterit. E aty fillova punën. Kam për shtypjet, a i s'me digjan me, asë jeton me, kam për shtypje jashtë zakonisht mira. Është një nga njerëzit më të shquar që ka lidhje direkte pozitive me rezultatet e mija në punën kërkimore shqiptare. A i absolutisht kur pas ishë mendoj unë, pa që unë isha punëtor, nuk isha nga të restar, nuk isha, isha i drejt, delë si ku për lëvdohem, po tash me njëhem edhe më besoj që s'ka asin egzagerim nga këto që po them, me la dorë të lirë të zgjithnja si të donja dhe qëfarë thelësie të kërkonja për të filluar studimet në fushën e arkitekturës popullore. Në fillim, unë, në atë kohë ku shkova unë, vetëm Berati ishte shpallur qendër historike. Ishte qenë një polak, një mjeshtër i trashëgimisë polak, i shoqëruar me Ganiu, edhe bashkërisht, po sigurisht merita është aty, se s'kishte filluar edhe Ganiu me u specializu në punësi për
do të specializoheshim në si specializum, po ndërkohë po the erje theksoj, kur në 62-shën që u emërova unë, u emërua dhe Leka Mekstuja dhe Pirotomo, mua më caktoj me banesën populore. E për mu që një kënësje madhë. Të është i banesa populore që është shusë, ama shpija, bile më kujtojtë. Edhe i madhë që ishte, kishte një formim të përgjithshëm, të jashtëzakonshëm, por nuk merresh me këto fusha fare. Kur i thashun që më caktuan me banesat populore, pak shu, si akojti, kur thërë në Kosovë. Se kur se erdi një njohër ma e pyti, po bëjmë i në tha, kuatë, e kanë caktu me kanojët, tha. I manë duke për tërë, po e tha se më ira një. Unë nuk përgjigje gjë iqë, se edhe unë si shë. Po pas pak vjetësh, kur fillova me njerën edhe të shkruaj artikura, nuk. E kuptoj që ishte një fushë shumë rëndësishme. Fusha ndërtimore më e lidhur organikisht me mënyrën e jetesës së atij populli që e ka krijuar, rrjedhimisht një dokument historik i klasit parë. Ndërsa monumentet e fetare, të karakterit fetar, tipologjikisht janë të krijuara, tashmë edhe të zbatuara paka shumë përgjithsisht si pas parimeve themelore, po ashtu edhe ndërtimet e kultit, përsa e përket banesës, ka dalime si pas mënyrës jetesës, e cila për arsye të njohura të ndarjes fetare, ekonomike, historike, të popujve të ndryshëm, ka karakteristika specifike për se cilin popull. A i ka qenë me tërtet një vitë, jashtë zakonisht negativ dhe për ne ishte që s'na pyste njëri flasë për ne, nësë flasë për gënim. Lekën, mua, Piro, Thomën dhe tjerë që kishte dhe domethënë ishim në një pozitë jashtë zakonisht vështirë. Çështë e vërtetë, për të qenë sinqert, lidhesh jo vetëm me tipologjinë e monumenteve që mbronim ne, po edhe me vetë punën tonë. Edhe me vetë për në tonë, 67 a ishte, dhe më thënë, ne këshim fillu në 62-shin, sa i bje, sa vjetë, 15 vjetë sa i bje. Edhe ishte një periud shumë e fështirë, shumë e fështirë. Po edhe aty ganiu, diti të rezistoj. Diti të rezistoj me shumë guxim, hoqi një pjesë të monumenteve të kultit dhe një pjesë të monumenteve të karakterit mbrojtës, kurse përsa i përke edhe një pjesë të vogull të banesave. Sepse kishte edhe emërtimet, qyteti muzej Gjirokastrës, qyteti muzej Beratit, kështu që i konsiderohej një emër aji. Nuk thoi shpije filanit, shpije filanit, kështu që ajo i dha dorë më shumë nga njëtë për të. Kështu që koha kalonte edhe, si të usha i synimi absurd për të shkatruar gjithshka që të skaluarës, filloj që të shuhi, ndal nga dal, dhe praktikisht unë do të thosha të ashti që nuk ka qenë sa humbjet, dhe më thënë heqjet nga listet dhe monumenteve, kanë qenë shumë të vogla nga sa i ju kuam. Dhe fillim, puna e parë, thoshën ti që gjamia e të mbeut, gjamia e qendrës. Ja, nguri kam nga një, është bërë nga shqiptarë për shqiptarë, në gjithë sësi këshu, rezistoj. Ganin Strazimiri ishte me pesh politike. Më kujtohet Selim Islami, i cili u afru shumë në mu, ishte kur ishim grupi kulturës materiale, Selimi ishte kryetari grupit arkeologjisë,
që së vërteta me mu është sjellë jashtë zakonisht mirë, se si duke ti dukshë, dhe qka ahujo, kërë di nga në personale, atë është. Ajo korektisa ime, jam e bësht, dreda punës, njerëzit korekt si që jam, shkurë se sapi. Edhe, më ka thënë më thiri, basë në disa mujshë, shikotha, e mi tha, do kishë shumë kujdesa në punë. Ganiu, tha, do mundohesh, që të kundërshtosh, të përpunë kundërshtohe, tha, nuk ka asgjët keqe. Mos u druaj, tha, por do të marrësh parasysh, sepse ai, tha, është i lidhur me punën. Edhe, t'jesh i sigurt, tha, ma ka thënë, edhe më ka çudit, që ai për shpejti duke të parë ty si punon, tha, ty, tha, do të lirë liri të plotë dhe primi. Në probleme dhe më dhajë të përzgjedhjes të monumenteve, të përzgjedhjes së radhës së ndërhyrjes restauruse, të mënyrës së kryerjes së ndërhyrjes restauruse, të botimeve tjere tjere. Dhe më dollin ato egzakt, si shmi ka thënë, Selim Islami, cili më vonë, pasaj e hoqin atë punë biografie, punë në shuë, qënë në Shkodër. Pastaj, me gjithë që me Ganiu nuk shkonin mirë ata, po Ganiu e kishte këtë të mirë që as pak nuk kishte inatësia po hakmarës, e bërë si bërë e thiri nga Shkodra, e pruri në Durrës, nga Durrësi e pruri në Institut Monumenteve, edhe Selimi u bë përgjegjësi sektorit të Monumenteve Antikomisitare. Me ne me probleme me biografi, ma shumë isha unë. Se timatë në Burg, po e mori Andro Klikostelari ishte mjeshtëri i të likës, e qoj në Berate, që është mëse pytë. Është armike, është këshuhe, edhe kishte, Andro Kliu kishte një institut edhe një grup të tin, më thënë, që ju ishin, si së thotë, populli mazbishtit, të cilët në gjithashtu shumë prej tyre mbajtë një qëndrim të për negativ kërshit të medi. Duke thënë edhe këtë gabim kaqë të madhë që kështë bërë Selma Riza, që pas ka thënë njerë që Stalini nuk është marrë me ju si. është marrë Stalini me ju si. Kur gjithë ka thënë në një fjallë, edhe ja përme... Një pasë, këju ishte thënë, Stalini nuk është marrë... Të ndershmi të regullit, ja do shpirti që të thotë të vërtetën. Kishtë shku kjo fjallë të Andro Kliu. O, boje, ma, si shoku Stalinës që nga marrë më një si. Shoku Stalinës dhe gjitha, hajtë. Dhe më thënë, ishte gjendja në institut në përgjithsi, ishte shumë e vështirë. Nga njësë rezimjeni e kanë thirur, e kanë marrë vesh shumë vonë të parë një disa mujsh. E kanë thirur shefin e kuadrit, atër a shef ishte, nuk e më mëndë që ishte në të kohë. E kanë thirur Ministri Kulturës, më kujtojtë emni, që pasë si dhe faje dhe ati, se si duke dhe të kënë shku tjera ati, dhe ka thënë që Emir Rizën dhe të qësh në Kukës. Në nërmarët e në Kukës. Qërë thëtë nga një, unë kam më të mirë në dhe si dhe të që... Jo, të që është e përshurë. I e këbërë se së marrë vërështë, i kështë të thënë. Ishtë në zërë më në fundë. Nga një unë atë, i kështë të thënë, mjene, së do t'i e regulloj unë, i kështë të thënë. I e këbërë se së marrë vërështë, dhe kështë i kërë nga një. Nga një shkoj këra Mizalio, edhe i thotë për qështën time. Me që atatë ministrisë thanë qojënë Kukës. Edhe fillon nga një të i thotë që a i është këshu, është ashu, s'ka nësi që i thotë. Mirë, i thotë a i po, të shkojsh qojënë Kukës. Ku do i është, po, jo bërës mund të qojënë Kukës, unë a ba me bo 20 minuta, tha nuk mund da.
nuk ju da, se kush më tregoj se më kujtohet pasta. Më në fund e para e kishë sa shuta. Se dhe ga një kishtë e një potencial edhe politike, nuk kishtë edhe të profesional. Bile, më të rëndësishme e kishtë politikë, kur ishte fjale për pozicionin që kishtë si drejtor. E kishtë e thënë, mirë mbaje. Kishtë e thënë. E kishtë e thënë, mirë mbaje. Nga një, sa kishtë e bojë një hapë të prapë një se këthi. Në falë bërë e kishtë e thënë, kom një bursë për një Itali. Kam një bursë për 6 muaj për një kurs në Itali. Aje e kishtë pak shumë. E kishtë pa një 30 sekunde shumë. Mirë brej pa e lehemi. Edhe pasaj që i leken. Lekës se e kanë thënë këtë. Lekën me që të shoku tim që e meriton të plëtsishtë. Pazarin e Krujës, autori Pazarit Krujës, filles dhe Pazarit Krujës jam unë. Më kanë ngarku Ganiu me Krujën. Aty në fillim ishin në rrujt e rreth 5 dyqane që ishin edhe pjesa ballore e tyre ishte ajo që të regonte. Tha, shikoj pazarin të unë, pash bëra një artikull për pazarin, për tipologjinë e dyqane dhe gjithë. Edhe Ganiu më ngarkoj për restaurimin e saj pjesës. E, unë jam marrë me restaurimin e saj pjesës. Bilek ishte vënde bosh aty, që ishin të prishur. Kasi, kriteret e restaurimit nuk lejojnë që ato vende bosh të rindërtohen si pas tipologjisë disa shemëve që egzistojnë. Këto janë parimet e restaurimit. Dhe Ganiu i respektonte me reptësi këto. Pra naj, sa kohë që Ganiu, që isha dhe unë aty, unë u mora vetëm me 5-6 dyqana aty që ishin ekzistuese edhe me dëmtime, po ishin gjurëmet shumë të qarta, kështu që i rindërtuam. Pazari Koshës është ka një histori tjetër. Unë kam lindur në Koshë, por edhe unë si koncepcionet fillestare të punojnësve të institutit monumenteve, mendonim që ato që janë të vjetra ato meritojnë të jenë monumente. Sepse formimi ynë profesional nuk u bë në përshkolla të përcaktuara. Ne u bëm në punë në përmjet punës. Kështu që ky koncepti që monumente do jenë vetëm ato që janë të vjetra, ky nuk është aspekti i saktë. Të vjetrat po, po çdo periudhë ka monumentet e vetë. Do të kalojnë 100 vjetë, ne duhet të ruim këto që bëri Enver Hoxha, si që bote Shoku Stalin edhe Shoku Tito. Do të tregojnë historinë e Shqipërisë që unë ndikuam nga ato vende. Pa tjetë... Pasë të rezistencë për të rujtë pazarin e Korçës? E, për pazarin e Korçës, duhet të them, nuk pati probleme shumë. Historia e pazarin e Korçës është kjo. Unë jam, si shtash, nga Korçë, kam lindur në Korçë, nënën e kam nga Kolonja, nga Butka, edhe kam dajnë të klasën e pare, dytë fillore, e kam bërë ketezje në Korçë. E mbaj mend pazarin e Korçës shumë mirë. Pazari i Korçës, më këti qendrës, kalon dhe një lumë aty, nuk dhja mbaj mend ju. Ka pas kalu një lumë, dhe kishte, për te i lumit ishte, deri aty ishte mbushur me ndërtime, vargë, si që përë. Pastaja ne shkum, në basë pushtimit shkum në Kosovë, së bashku edhe Kosovë gjë në Shqipëri, në 25-ën, kur u pa puna ashtu, u këthym. Kur u këthym ne, ishin, lumi ishte, nuk kalon të me aty, dhe gjithë këtë këte ishin prish, kështë e mbetë për të me pjesa që eshtë atë. Dhe një dite kishte shku Enver Hoxha në Korçë. Këta edhe e kom shkrujtur në një artikull. Kishte shku Enver Hoxha në Korçë. Enver Hoxha ka bo lecion artistik, kanë qenë, ka pas babën profesor atje. Dhe e njiste shumë një në Korçën, edhe i thot ati më shëqirot shovi që pëzen kretarit bashkisë. A i kretarit bashkisë, del kur kjo ishte shkatruar, thamë lumë në gjithë,
ai thot, shoku, ta shi shoku, në erë do prisim gjithë të dyqanet që janë këtu, ato që janë të shi, edhe atë pjesën më randë, edhe do bëjmë ta këshu kanogje, si thot, shpi kolektive, palate, do bëjmë palate. E në veri e kështë e ndigju, e kështë e kështë e konsultua, e biseduar në jërë në gani strazimin, jo, shifë e që, edhe kaj. Ta i sandahet nga telefon nga një. Alo, shohu nga një, thot, të lutëm shumë, shumë, në do të vishë që kënesër. Në korë shumë. Po, e thot, shkon të nesër, nga më thot, mund të shkoj, thot, në korë shumë. Se mund më bënd të afrë shumë. Edhe do shkoj vetëm, thoshta, tha dhe shkoj vetëm atje, kishte parë, edhe ishte mush meni që duhet me mbrojtë. Dhe jenë mund, thot e minë nesër bashkë me, por anë strazimin e nishtë një një piti, pa i nuk ka shus. Bashkë me atë, thot, edhe me një fotografe, me dy skicografe, do shkoni, ta shikoni dhe do mjapsh mendimin, për pazarën i krusht, eventualisht edhe për qytetë. Shkova, ndajnë të avët ditë. Edhe erda, i thash, pazarën duhet të rrujt ashtu se qeshtë, edhe i bërë zonifikimin në qytetët, pjesë jugore, mbi monumentin e... Me i fjellë, ato që pasaj uvë në mbrojtje, se Korça është Korça dhe Beogradi, në hapsirën balkanike, janë të vetëmet qendra që deri nga fillimi i shekullit, para fillimit të shekullit të ri, janë ngritur mbi bazë të planifikimeve. Edhe në Korçë, po të shikosh atë pjesën e vjetër të Korçës, është me sistem ortogonal. Në bazë fjales që tha shoku Enver, në Korçë, që thamë në më thërësti nga një nëmbë, si që thotë nga një të abani, neve marëm karta aperta dhe që thoshte instituti i monumenteve e kishtë dhe thënë partia, pa thëmë. Dhe kishim absolutisht liri të plotë profesionale. As kush s'ka guxu të në vërë në dyshim, ose të kontestoj përcaktim zonash muze, përcaktim monumentesh, përcaktim ndërhyresh restauruse, absolutisht. Do më thënë, ajo është një periudhë që edhe në vendet zhvilluara që vinin përfaqësues, po ta them këtë se ka shumë mësi. Kjo erdhi dhe gjevat e përdi, erdhi 1981-shit, drejtor i qendrës nërkomtare të restaurimit me qendrën në Romë. Më caktuan për të shëqëruar unë, me që dinja dhe italisht, frinjisht edhe, e shëqërova një javë ata, e qova dhe më berat, ishte një kapacitet, nuk e dija jetë në me, edhe po e qonja, ditëm para se ti këte, po e qonjën në hotel dajti i flinte atje, po e qonjën që të hanë të drejkë. Sa e shëqeronjën dhe tje, sigurisht, nuk hanë unë më të. Edhe ndaloj para se po të shkurni me. Edhe u këthyk shumë më të. Emin, qendra ndërkomtare e restaurimit nuk duhet jetë në Romë, duhet jetë në Tiranë. Fjallë për fjallë. Mungullit, deri vone, thoshe, mora e minë, mos për, mos t'ka lujt mendja. Ma ka thënë, edhe e kam shkryt, e kam në përbotimit në dyshme. Që vatë e rëtjeri. Më tha, e minë, bas tre muesh do bëj një konferencë. Do të bëj qëna ndërshkëmdare restorim në Romë, do të thresu ty pa tjetër, do të vish, do vithës. Më thirim, bas tre muesh, shkoha, edhe unë grita dhe unë për të mbajtur komtesën time. Ky ishte i vetmi që drejtonte, nuk ishte marras,
tribunë që zë vetëm atje, në bushë sala. Këshin nga gjithë përfasisus në gjithë Evropa, e më rrimë kur ishte 6-7 manë. Unë grita unë, i va dhe gati me fort. E mirë ta një minutë. Unë grit nga tavolina që drejtonte, afër pjedestalit ku flisë një unë, edhe gjithë. Unë grit, më lejo tha një minutë, edhe foli një qere kore për Shqipërinë. Vetëm për mua unë grit, së unë grit për mua personalisht kuptojnë. Unë grit për punë që bërështë në Shqipëri. Edhe foli një qere kore për... Punë që i kështë bërganiu, ishte edhe ju bashkë. I pari e shganiu. Së tishim në, ku tishim në që shërësërimi. Nganiu që është e vërteta. Kishte koncept edhe sot edhe më vonë që fillova të vetë profesionohem si të më fjales. Për mua edhe kur shkruaj për nganiu, ne shkruaj që është e pa qartë për mua se nga i mori Ganiu ato koncepcione të cilat kaq solide, të cilat unë mendoj që nuk kanë qenë asë në Rusi. Sepse Instituti i Monumenteve që ka pasur edhe zgjedhja e punojnësve të Institutit Monumentesh bashkë kryesisht me punojnësit që ishin në punë sipër në fillim si skicograf. Kurse punojnësit e tjerë në fillim, ata punonin si skicograf. Men në rilevonin monumentet, edhe fotografonin monumentet, edhe gjendjen e punimeve. Duke u marrë me këtë veprimtari, ata hynin në tiparet dhe karakteristikat e profesionit restauratori monumenteve ndërtimor. Heqja e emrit Ganis Trazimiri Institutit Monumenteve është një nga shkeljet po juaj, s'dua të përdor fjalën marri, shkeljet e shumta të ashtu quajturës Ministri Kulture, e cila për monumentet nuk është Ministri Kulture. Se me qamere në zodhjet, është një absurditet që ka një Trazimiri të mos Instituti i Monumenteve, të mos mbajemrin e kolosit të trashëgimis ndërtimore shqiptare, si që janë monumentet të gjithë kategorive, në të cilët ka një Trazimiri jo vetëm që në fillim ishte njohës i thellë i tyre për kohën, por kur pa që po vetë formohej dhe brezi i specialistëve si pas fushave të ndryshme, gradualisht, por me vetë besim të plot, ja ula kompetencat profesionale këtyre punojësve. Ja, pra u rikthyem përsëri në studio, mbas dy intervistave gjata me profesor doktor Aleksander Meksin, ish kryeministin e Shqipërisë, një mik i ngushtë i profesor doktor Neritan Cekës, edhe Emin Riza gjithashtu. Do të kemi prap shumë e shumë gjëra për thënë, për Ganis Trazimirin i quajtur me drejt nga kolegët e ti si legjenda e monumenteve të kulturës. Po, një tjetër merit e ti ishte edhe, natyrisht, bashkëpunimi. Një nga bashkëpunëtorët e ti më të ngushtë ka qenë Selim Islam, në qofë se Ganiu ishte organizatori, ideatori, bërthamën shkendësore, revistën monumentet, sesionë shkendësore, botimet, ishin merit... Nuk mund t'i kuptojnë të ndarë këta dy... Po, kishte linë dhe apsira për të gjithë. Pra, Instituti Monumentet ishte me të vërtet një, po themi, një fabrike vërtet shkendësore. Dhe, ajo që unë që e merit tjetër të madhe ti, ishte që në vënd t'i akumulon dhe si që bënd të kolegu ti, përmëndë që i vinte njerës dhe të bënë fjallor në gjusë Shqipë dhe i vinte emrë në Sibër, apo jo. Edhe këshu, në fakt ishte për qabe, këshin bërë atë tjerët, këj i vinte emrë dhe dilte. Absolutisht, Ganis Trazimiri nuk i ka marë punë as kujtë për kunde, i ka hapër perspektivat. Dhe ka lënë gjigant për pati. Pra, Emin Riza është një gjigandi i kriimit të gjirokasës. Hiku Ganiu dhe ta ungritën si gjigant krasti. Pra ishte një skuadrë që do të krasohemi skuadrë futboli, ku ishte kapiteni dhe këta ishën se cili kështë rolën e ti. Leka Meksi, nuk do kishim sot kishat që kemi. Imaginoni që Leka u kryuan konë kërë prishën kishat.
dhe ka bërë sakrificën më të madhe bashkë me stafin tjetër, që ka vendosur një listë monumente të kulturës që ishte paprekshme, dhe aty u futën pjesa më e madhe e vlerave. Ne nuk kemi humbur shumë, se tani kur flasim për kohën e, pa themi, e diktaturës, them që shkatroi kishat, shkatroi besimin. Por kishat, pjesa më madhe e tyre, ikonat u shpëtuan në pjesa më të madhe, nuk u dogjen, s'ka ndodhur kjo, libra dhe gjitha u grumulluan, dhe ne kemi humbur më shumë kisha pas 90-s, dhe po i humbim sot. Sot që flasim, qindra metra katror a freske, po zhduken çdo ditë. Sot nuk ka as restorator, as kujdes, as para, janë po zhduken. Ato që se bëri diktatura, po e bëjmë ne. 100 fishin asaj ka bërë, për shumë, ne marim shumë dhe ne vau dhe, si odnerë, këta që kanë ardhë pas, veçanërisht vitet e fundit, ku shturur, disiplina e restaurimit është shturur komplet, nuk ekziston më, është këthyër në zyra shtetërore, që paguen, marim roga dhe s'bëjnë asë një tjetër, me pak përjashtime, ne kemi një katastrofë të mirë fillë, të asaj pasurije që kreve popullit shqiptar për shekuj, nuk është shumë e madhe, nuk kemi aq shumë sa mendojmë, që është ruetur me fanatizëm, në kualitetin më të lartë, unë duhet them se kur erdhen këta të UNESCO-s në vitet 80, dhe kur panë se që kishin bërë, kanë i Strazimir dhe stafi ti, se qëfar nivelli kishte disiplina e restaurimit e kënej, si punoha e shpërona, San Albani me grupin e ti të restaurimit, Leka Meksi, Emin Riza, Pirothoma, Mustafa Rapi, Dashi, Sula, këtër është edhe Apollon Baqa, Gjera Karaskaj, thanë, ore, këtu është mirë, se kishin qëndër të Venecia, në Vene, pse nuk e bjem në Tiran? Këtë tha dhe profesor Emin Riza. Jemi pikrish, pra, kjo është një realitet, dhe këtu duhet kuptojmë që kjo ka qenë merita e ati patriotizmi, ati përkushtimi, ati entuziasmi që na frymëzoi pikrish brezi i Gani Strazimir, i Alex Budës, i Stafanaq Podës, i Selim Islamit, Skënderan Amalit, korifejt e tashmisë kulturore shqiptare. Frano Prendit, që janë paktën për këtë disiplinë, janë emrat mëdhenj. Po, e kemi parë në dokumenta dhe në historinë e Gani Strazimirit, pasi doli pensioni u dha dhe një zyrë pranë institutit, po si me ndoni është vlerësuar figura Gani Strazimirit në epokën e komunizmit edhe sot? Shiko, është vlerësuar në faktin që u dhanë dhe gjitha mundësit për talentin e ti. Po, për punuar, po. Për talentin e ti, unë mendoj që kanë dhanë, natyrisht ka pasur dramat e ti, mjaftonit lezoni një letër që i ka bërë pas vdekjes. E kemi, do japim, profesor, me ato do mbyllim, e shoqja ti, Enrika Fosio, nga Italia. Dhe ajo e din të hallin e burit veti kur, Gani Strazimiri ka qenë një patriark i vërtetëm, nuk mund të s'kishte kur ankesa. Nuk i qajnë. Absolutim, mendoje që ky është njeriu më i lumtur, kur lexon atë letër, e kupton dramën që ka kaluar, dhe për çfarë? Dramët e ka kaluar sepse ishte një shtëpi, ishte një familje e nderuar e kohës, një vllaj kishte ushtarak të lartë, vllajin tjetër inxhinier, është... Familje dëshmori me kontribut me gjitha, por ai kishte gjithmonë goditje që vinin, por që me atë stoicizmin e ti, me atë vendosmërin për ta përqëndruar gjithë energjin të këpuna, ja doli edhe të na inkurajon të edhe gjithë brezin tonë. Po kam edhe një pytje, se vini dëshmitar okular, profesor, në levizjet e vitit 90, patët rastin bashkë me Aleksandr Meksin në këto 90, 91, 92, dhe 93 që jetoj. Pasi që në Torino, Gani Strazimiri, ta takonin në të periud në ndryshimesh? Të them të drejten... Apo ishe vrulli kërë? Unë kam qenë i angazhuar shumë me politikën edhe është një nga penjë dhe mija. Për shumë kam mbajtur lidhje me Selim Islamit dhe në fund, me Frano Prendin, Skënder të Kishin të zanatit tim. Por, fakti që u smur, shkoj në Itali për kurim, edhe më ka shkputur, por ajo ka një të mirë. Unë mbaj mënd të atë figurën e Ganiut, atë kujtojë. Profesor, ne do të ndalimi dhe kemi dhe pak minutash, por folëm për kontributin e Gani Strazimirit në
ruajtjen e pazarit Korçës, për kryen foli profesor Gjirokastra, mos harron Gjirokastra Berati. Por kemi edhe Beratin. Për këtë ne ju drejtuam për një intervistë, zoti ta jetë në Albani, ne kemi përgatitur një insert, një intervistë me të rreth 20 minuta. Do ta ndjekim edhe do rikthehemi përsëri në studio me profesorin Eritan Cekën. Ju ftoj ta ndjekim. Kam qenë 20 vjeç, djalë i sapo ardhur nga Austria dhe më dha mundësia të punoj në atelien e Beratit, e cila ishte krijuar pak kohë më parë dhe konkretisht kishim rastet të kontaktoni me drejtorin ton të nderuar Ganis Trazimirin, i cili meriton shumë gjera për faktin sepse kishte fisnikri, kishte njëri shumë i mirë në marrëdhënien me njerëzit, ishte njëri që dha një kontribut të shkëlqyer për trashëgiminë si hapi i parë në Shqipëri. Ishte ai që i hapi dyert e trashëgiminisë për specialiste që u bën më vonë profesora dhe për rregullat dhe ligjet që u vendosën për trashëgiminë kulturore. Ganiu ishte personi që u mor me qytetin e Beratit sepse në 69-shin ai bëri propozimin për qytet muze dhe me aprovimin nga qeveria të vendimit që u vendimin 2 qershor të 69-shit si qytet muzei Beratit, ai filloi të hartoi pasaj dhe rregulloret edhe ligjet për problemin e trashëgiminisë. Kështu që ky hap i parë ishte një mrekulli për Beratin sepse lëvizin dhe pushtetarët e Beratit. Kishin një skuadër që merresh me mirëmbajtje të në arsim që mirëmbajnë shkollat edhe këto, dhe ajo u morë dhe mirëmbajnë e kulturës. Kështu që ajo skuadër u fut në pun të mirëmbajnë ca murit kalas që ishin degraduar dhe po shkatroheshin muret. Kështu që filloi si hap i parë i ateljes për të mirëmbajtur trashëgiminë kulturore, në rastin më konkret ishte kalaja dhe disa shtëpi të kategorisë parë. Por kjo ishte vetëm një fillim që u morën njerëz që nuk ishin të kualifikuar për këtë punë. Ata ishin ndërtues të thjesht, që mirëmbanin punim e ndërtimi, por tashti po merren një emër tjetër që ishte restaurimi që ishte komplet i panjohur. Dhe po të thuash, ata drejtues që ishin, i pari ka qenë Asan Banka që ishte në merres me mirëmbajtjet dhe mbas ti Ismetunda, më vonë Milan Buca deri në 69-ën, që ishte kryuar atelje, kështë marrë, se ishte kryuar institutit dhe kryuar ateljet në varsit të institutit. Këto ishë në një punë që e pa kualifikuar, sepse nuk ishë një orit tëlla, dhe gradualisht filloj të futisht një regullat, të mbajshin specialistë të mirë që në asnin nuk duesh të bësh ndërtim, por restaurim, që do të thotë që kjo shtëpi apo kjo monument do të vi me të gjithë karakteristikat që kishte dikur, do të vi dhe sot. Në pamundësi që janë elementë degraduar dhe po shkatrohet, nuk të lënë deri në shkatrim, atëherë hyri termi restaurim që do të thotë që të zvendçoheshin elementet degraduar për të mbijetuar monumenti. Dhe kjo u arrit më saj të mënyrës së leksioneve të shkutra që jep të vetë Ganiu, qoftë njerëzve që ishin pranë institutit, po edhe në bazë kur vinte tek neve, e kthente në shkolla të shkutra me specialist, me teknik, me inxhinier, merreshin së bashku të tërë atje me problemet e restaurimit që futeshin si element i ri tek neve. Kështu që kishim pasur rastje, duke pasur një objekt në studim Ganiu në Kalan e Beratit, banesën e Agjistasve, erdhi punoi një javë atje. Edhe në mblodhi të gjithëve dhe ata punonjës të instituti që kishte që ishin skicograf të shkëlqyer, Faruk Zashati, Frana Gjoni, ka qenë mos gaboj dhe Sula atyre. Në mblodhi edhe ne të bazës aty të ateljes Beratit dhe në ndau punë të bështet, të bështet për të rilevuar objektin që kishte në studim. Atë javë që kanë dhejtë aty, punuam goxha dhe unë isha thjesht i ri, komplet, unë isha tek ndërtimi, që kisha mbaruar shkollën e ndërtimit, por në konceptin e restaurimit edhe unë nuk e njihja. Më dha një dritare për ta rilevuar dhe e rilevova atë, mbara skicën, edhe e mbarova atë. Po i thash, shikoj mirë. E pash edhe një herë, ndryri pastaj thaj, kjo këtu, shikoj këtu, ke edhe këtë element. Në çibuk të dritares që ndajnë xhamat, kishte një ark që tukësh më së miri, po kishte edhe një dhëmzim të vogël për 1 milimetër që
as më shkoj mende fare. Kështu ai ma bëri vrejtë këta mua edhe korrigjoj këta. Aty thashmi që pas ka mikro element që duhen shikuar me kujdes me Zotin Gani. Fillon pasaj të edhe pasaj fut edhe teoria e restaurimit me ato, se ai mori pjesë në me një material të Beratit, historikun e Beratit, që trajtonte urbanistikën, arkitekturën, historikun e Beratit dhe edhe vendosjen e qendrës historike kundrejt gjithë qytetit, gjitha këto e mbajti këtë në 64 në Venecia, këtë material. Dhe i material ishte bazë për neve. Kështu që Ganiu tash me këtë hodhi hapat e para të materialeve shkencore për qytetin e Beratit. Kur u futëm pasaj që u fut linja e restaurimit mirë, profesorët e dëgjuar që kemi sot, që ishin atëre bashkëpunëtor të ngushtë të Zotit Gani, ishte Leka Meksi, ishte Emin Riza, ishte Neritani, edhe Asani më vonë që fut për artin, të gjithë ta pasaj fillon të bine element më të qartë për restaurimin, sepse edhe specialistët që kishim neve ishin specialistë ma në fusha e ndërtimit. A i vinte punonte në ndërtim, edhe nga ndërtimi me që ishë specialistë miri merim i thithin në atelien e Beratit për të bërë restaurator. Dhe duke i bërë vrejeti gjithmonë që jo, ky gurë që oqe, ky do vend prapë në vend në vetë, ky dru që është aty dhe është karë, bëvnë të zëndësuar me të njëjtë në familje druri. Të gjithë këta element, na i thoshin Emin Riza dhe Leka Meksi për fushën e ti në arkitekturën e mesetare të kishave dhe të gjamive. Të gjithë të elementi fituam neve, po i fituam dhe specialistët. Ata u bën të ashi njësh me këtë punë. Filluan dhe dashuronin dhe ta kuptoni që nuk ka ndërtim, po ka restaurim. Zvëndësim element është dhe degraduar. Me qëllim që objekti si shka ardhën nga e kaluara, duhet të jetojnë gjendje të tillë. Në pamundësi do ndryhet, pasaj për ta mbajtur gjallë, për të mbijetuar dhe të jetë një vlerë në trashëgiminiesi. Me këtë mënyrë futën në shumë raste të ndryshme në objekte që ishin më të rrezikuar dhe filluan pasaj të ndërtoheshin plane, pune për këto, bëheshin projektet në institut nga ta që thamë inxhinierët e institutit, të cilit po futeshin në linjë restaurimit, pak a shumë dhe ata po merrin eksperiencën nga literaturat e huaja dhe kontaktet që kishim me specialistë të huaj që vini, dhe ne po përfitonim të ashi një element tjetër që quhet restaurim. Dhe gradualisht, bashkë me gabimet, filluan të bëheshin gjërat më mirë. Kjo punë shkoi 10 vjeçar që ishin të allakatur me kriterin, por pastaj u futën në linja shumë të rregullta. Dhe në vitet 70-80 është punuar goxha për këtë. Mbas viteve 80 pati një arritje shumë të madhe në drejtim të vlerave të shkencore të restaurimit. Pati një ohje të mirë, njerëzit po kualifikoheshin, po vinin u pasuruan ateljet me kodër të inxhinierëve teknik dhe gjërat filluan të përmirësoheshin dukshëm. Mirë, po nuk mjaftonte vetëm kjo, sepse të gjithë kishim lexuar e kishim parë në të tjerë me përmjet filma e foto, por asë njësë kishë kontakte. Shqipëri ishte e mbyllur dhe me gjithate, cilësit e restaurimit nga të uoj që vinin shikonin, vlerësoheshin. Po të shikonje, Ganiu ka vlerën e madhe, sepse nuk beri vetëm këto regulorët dhe ligjet për restaurimin, por a i bërë dhe klasifikimin e monumenteve. Vuri të tërë njëzë për të bërë klasifikimin e monumenteve. Që undanë në kategoritë për kace, ato më të mirat që rrueshin edhe në pjesë e brendshme dhe në jashtë, dhe kategoritë dytë ato që rrueshin vetëm në si ansambël. Kështu që me këtë ndarje që u bë, a u bë dhe vendimi i qeverisë për t'i ruajtur këto monumente me ligj. Ndarjet e këtyre pasaj, u futën pasaj elementi i zhveshjes së objektit për të bërë sa më të qartë të gjithë vlerat që kishte brenda monumenti, qoftë në ana ndërtimore, konstruktive, si ndërtim popullor, qoftë edhe si vepra arti që ishin vendosur brenda objektit. Për banesat ishin tavanet dhe tot, për kishat ishin ikonostaset edhe dyshemete me mozaike tjera. Pra, klasifikimi tyre u bën në kujdesin e Ganiu dhe u arrit një inventarizim i plot i vlerave të trashëgiminisë kulturore të Beratit. Nuk mund të le pa përmendur një emër shumë të madh të trashëgiminisë që është Theofan Popa, i cili
ka dhe një kontribut të shkëlqyer për gjithë artin bizantin dhe artin kishtar, duke i bërë inventarizimin e plot atyre, duke i ka për çdo ikon me dorë dhe me punë fizike me duart e tia dhe me ndihmën tonë, ai bërë inventarizimin e plot të ikonografisë në rajonin e Beratit. Sigurisht edhe vende të tjera i ka bërë, se ka bërë në Tiranë, Gjirokastër, me tjera, po më flas për Beratin konkretisht. Kështu që ai emër duhet të është një emër i veçantë edhe për neve, sepse ka dhënë kontribut të shkëlqyer për ikonografinë. Kontaktin e parë kam pasë kur u bë një mbledhje në Tiranë, në institut, dhe kontakti i parë ishte, u prezantuam edhe kur erdhi Berat pasaj, bëri çatër më tha që në Berat kam dhe miq, kam shokun e ngushta, dhe do, kur të vitha, do të takojmë ta. Selamit e Pelena. Unë e njifja, e kisha Beratas edhe njifja ishë njeri shumë i mirë, shumë buri mirë, shumë i sjetë shumë dhe e takoja gjithmonë. Po e thashon, do të marrë telefon kur të vitha dhe do më takosh me ata. Erdhim Berat pasaj dhe gjatë kohë që ndajtëm atin, ndajtëm bashkë dhe të regon një gjithë historit e moshës tyre që kishin qenë në Italisë bashku dhe kishte një respekt të veçantë për te, edhe Selamiu po kështu, kështu respekt veçantë dhe aty u shpalos ajo njohja atyre që ishte një njohje miqësore shumë e madhe dhe unë qëllova ditë dhe mësova shumë gjera nga njohja atyre. Edhe sërë që vindën pasaj kontaktonte me Selamiu dhe pastaj në që ndeti një javë në Berat që thash u relevua i objekti që ai e kishte në studim, aty pasaj ai ishte njëri shumë i dashur dhe shumë komunikus, nuk madhe distancë, pinim kafe dhe kështu dhe flisnim për vlerat e trashëgimisë, për mënyrën si punohet, edhe për çështje sociale kështu. Pra bënte muhabet e goxha. Dhe unë kam një respekt të veçantë për të emër dhe gjithmonë dhe ardhja ime me sot tu, me këtë vapë që është, unë mendova vetëm do të vete sepse nuk kam si ta justifikoj respektin për atë. Të gani unë mund të mbushën volumit të tëra dhe unë themë më vjen keqë, unë kam qenë në Europa Nostra dhe në projekte që lëshonet avjetore ishte dhe jeshkrimi i njerëzve të mëdhenjë të trashëgimisë. Me njerë fillova të interesohesha për të punë, mos meresha ta bëja këtë punë, pyeta edhe këta figurat që janë njerëz sot në restaurim, qoftë Emini, qoftë, kishte pak material për jetën e tij para institutit. Familjarët ishin të rtiku në Itali dhe nuk mundet komunikoja dot me një të gjeja material të botësën, që ta prezentoja në atë vit si një projekt të Europa Nostrës. Nuk e arritë dot, por mendoj që bashkëpunëtorët e ti më të ngushtë që kanë qenë, Leka, Emini, Neritani, Boran Srazimiri, këta, duhet të bëjë një jashtëshkrim për të. Për jetën e ti si student, si krijues, si arkitekt, edhe si elementi bazë për gjithë krijimtarinë e trashëgimisë, rregulloret e trashëgimisë, për ligjet që vuri, edhe mënyrën se si ai i trajtoi. Ai ja kishte dhënë vetë, sepse ishte njëri me kuraje të madhe. Gjithë sa i balafaqoj me figurat më dhajat të shtetit totalitarist, u mendoj se a i e kështë edhe në vetët e. A i shkonte në dyrët e më dhajat, në kryministrit e ministrit, dhe balafaqoj me vishësi që i kryoheshin. Këto i kam episodet të digjuara, nuk i kam të jetuara, por si që tregojnë ta që me sekretarën e parë të Shkodrës, për sesin e djegjes e prishjes e pazarit të Shkodrës, a i bërë njerën dhe u bërë në mënyrë absurde ajo, kur a i i kundi anë, ajo u prish, dhe me thënë, pa besi. A i e beri punë e ti, dhe akti mi madhë beri që e vodhën gjyqë. Eshtë figurë shumë dinjitoze, të edhe sekretarën e parë në gjyqë. Kështu që, nga një ka meritat të tila që rallë mund t'i digjosh këto. Dhe unë shpresoj të këto figurat të mëdha që janë sotë Lega Meksi, Emin Riza dhe Neritan Ceka, duhet bërë një biografi të gjatë për Ganiun, duke botuar edhe anën shkencore të ti, edhe më vjen keqë. Unë shoh sot që një institut monumente që ne ndëronim për të jetë një emër i madh i Ganiut, dhe bravo i qoftë dhe falenderoj Apollonin që arriti këtë të bënde emrin e institutit monumenteve, e të shikosh këta që se dinë se që është restaurimi, e që në emrin e institutit monumenteve. Dhe jam shumë i lumtur
dhe i falenderoj të gjithë ata pjesëmarrës dhe ata që organizuan berjen e bustit të Ganiut dhe u vendos. U gjend vendi i dur për Ganistra Zimbirin. Tashti mund të jemi në qikë më të qetë të gjithë neve që e kemi njohur, që Ganiu duhet të ketë atë dignitet të Institutit të Monumenteve. Sepse ka njerëz atje që nuk din ç'është restaurimi, ç'është historia e restaurimit, ç'është Ganistra Zimbirit, dhe kjo s'ka rëndësi fare, ata sot janë se do ikin. Ganiu ngelet atje. Duhet të shtoj një episod që e shumë i rëndësishëm dhe që e ngre lart figurën e Ganiut, sepse kur u bë revolucioni për të shkatruar kishat dhe xhamiat, ai doli me gjoks kse pune dhe me autoritetet lartë bëri përplasje dhe kontakte të shumta, derisa arriti aty që të reduktonte prishjet. Në që ose ishe bërë fjale që kisha dhe gjamije do pritishin, u bërë fjale që të gjitha ato që ishe me vlera kulturore, arkitektonike e tjere, do të shpëtoshin dhe të tjere do prisheshin. Ganiu bërë një akt shumë shkëlqyer që këtë episode kam të digjuar nga kolegët. Ai i la detyrë të gjithve që se cili monument i rëndësishëm do të ketë një motiv për të shpëtuar. Edhe, kjo gjami është me vjetra. Kjo xhamia tjetër është arkitektura e veçantë tipike që shkon me qytetin e Beratit. Kjo tjetra është xhami që ka freskë të 1827-s. Kjo kisha më e vjetër, kjo piktori më i vjetër Onufri, i vun të gjitha në një. Po ngelen shumë përsëri. Atëherë çfarë bëhet? Mirë, kjo do bëhet zyra e ateljes, kjo xhami. Kjo tjetra do bëhet magazin për lëndë ndrysore për restaurimin. Kjo tjetër magazi për gurte gdhendur. Kjo tjetër magazi për këtë, u vuta në motiv. Nën kujdesin e Ganiut, u bë që të gjitha ato objekte që nuk u motivuan dot për të futur në listën e mbrojtjes, do mbroheshin në forma të tjera, duke i mbyllur, duke ruajtur afreskët, duke i ajrosur çdo ditë. Kështu që na bën një punë, kështu që sa që shkojmë për objekt, hapim dyert për të ajrosur, i lënim të ajrosin disa orë dhe të mos prishin freskët se krijosi ambient jo i përshtatshëm për mbijetuar fresku. Pra, ishte një kujdes i bërë nga Ganiu dhe u bë një edukat për punojësit tankeri të freskoheshin këto. Më kujtohet një rast që në këto kisha, aq situatë e vështirë ishte brenda, sa ne kishim magazina druri, ka qenë Dhorka Dhamo që bënde një studim të një afresku, me orë të tëra, me sakrificat të mesh në propozicionin e tyre druve atje, që ndryqonim atë pjesë të fresku që aja do të studionte, dhe di rreth një javë dhe e kam fjalën që edhe pse këto objekte u mbyllën, shërbenin për kulturën, për trashëgiminë, sepse studiusit i duhesh patjetër që të prezantoheshim me veprën e madhe e Ganiut, albumi i madh që ishte i vetmi i bërë për Institutin e Monumenteve dhe u bë për Beratin, albumi i Beratit, ku përfshin të gjithë vlerat e trashëgiminisë, historikun e Beratit, edhe mënyrën e restaurimit, fazat e restaurimit. E mira e kësajt ishe sepse atëherë kështë vyrët e teknologjia e re me fotografisë me ngjyra dhe u bë dopjo dhe bardezi edhe me ngjyra. Punoj Refiku atëherë, unë kam qenë pranë Refiku gjithkohës sa bëri fotot dhe ka qenë një punë speciale. Vinte vetë nga një u i orientonte për objekte që duhen marë dhe detajet dhe pasaj, si mbas listës që kështë bërë e i, u bë punë me muaj të tëra, disa herë për këte, dhe u arritë të bëhet një album shumë i mirë, për kohën. Sigurisht që sot ka teknologji të avancuar që mund të bëhet edhe më i mirë. Për kohën ai ishte një album i arritur. Dhe ishte Fruti i Ganistra Zimbirit. Dhe është për të falënderuar për të gjithë praktikën e punës tij në Institutin e Monumenteve si njeriu dashamirës i trashëgimisë kulturore, njeriu që i vuri gjoksin në mbrojtje të prishave të trashëgimisë kulturore dhe njeriu që mbajti njerëzit në punë pa dallime politike. I ka mbajtur të gjithë njerëzit që kishin shqetësime, ai i mbajti në punë se ishin të aftë. Dhe kjo është një merit për atë njerëz. Ja erdhi koha sot që duhet shikohet aftësia e njerëzve që janë. Ata njerëz kanë qenë të shkëlqyer, sidomos kodrin e mesëm. Ai i kishte përzgjedhur vetë dhe i mbajti pa dallim, pavarësisht se dikush i sulmonte dhe ashtu, dinte ti mbronte. Të gjitha këto, ky emër i madh kërkonte një ndjenjë dhe unë nuk kisha smund të jepja në një kontribut të madh përveç se që bëra propozimin për qytetin deri të Beratit.
Këshilli Bashkiak i Berat me njëherë e vlerësoi dhe e bëri qytandet duke shtuar dhe emrat të tjerë si qytetar nderi. Pra, trashëgimia në Berat është vlerësuar edhe nga baza. Ja pra u rikthyem përsëri në studio pas intervistës me zotin Ajetin Albani, drejtori i Muzeut Etnografik të Beratit, i cili siç edhe e ndoqëm foli gjatë për profesor Organist Azimirin për kontributin që ka dhënë në ruajtjen e trashëgimisë kulturore të qytetit Beratit. Profesor, edhe ju jeni ndjeni rreth këtyre sepse padi sikur duhet të them edhe një gjë që se un kapa vetëm nivelet e larta, elitën e kësaj, por ne kemi pas në atelier që quanim të Beratit. Përveç në Albanit, kemi pasur Shuaib Manën, që janë figurë pak të njohur për ne faktën. Po, apo kemi pas Fabian Mirën, që ishte vjerri i Mojkon Zejos në Durrës. Emër shumë i njohur për Kalane Presqopit, që është marrë gjatë. Këta janë dhe ishin dhe studius, pra ishin, ne i konsideronin si kuadrët të mesme, pa shumë ishte inxhinier, në fakt, kam iden që Shuaib ishte inxhinier. Drejtori i ateljes të Tiranës, ishte mbulon të gjithë Shqipërinë njerëz me një energji të jashtëzakonshme. Edhe mendoj që shpeshherë niseshin me autobuza, me ato siç kemi lëvizur dhe ne. Kemi lëvizur, s'kishte një makinë, kishte instituti monon. Kush do faja kishte, kujton nëse zgaboj. Kishim një zuk të asaj kohë që lëviznim edhe e mbante nga jera të frenin. Më kujtohet që e mbante me spango se nuk i punonte mirë. Dhe kemi qenë duke u aksidentuar, duke zbritur nga llogaraja. Pra, si arrini të mbulonin gjithë këto monumente kulturore në Shqipëri? Ne kemi ecur kilometra tërë në këmbë. Nuk i imagjinon sot ju. Për shkak kur punoja në Bylis dhe fillimet e punës në Bylis edhe në Selcën e poshtme kanë qenë me inkurajimin e Organist Trazimirit dhe Selim Islamit. Selim mund ta merrte Bylisin për vete. Por ma lëshoi, unë isha në atë kohë 34-35 vjeç kur shkova. Dhe pra ishte ky vrull dhe bëja nga Ballshi ku shkonin me tren me Lazar Papajanin, që duhet ta përmend që është prap pjesë e këtyre e elitës për restaurimin bashkë me Koço Xhekun, që nuk dalin shpesh, po për shkakun nëse shkonin në Apollonin dhe shikoni monumentin Agonotetëve me kolonat i ka ngritur Koço Xheku, që është themelusi i anastilozës në fushën arkeologjisë, siç është partneri im gjithkohon në Bylis, po të vinë në Bylis i keni gjithë kolonat, gjithë gurët në vëndet e tyre, gjë që s'ndodh më, s'ka, nuk vjen njeri më në Bylis, nga këta, që s'dalin për të parë busin e Strazimirit, ka që këtë dhe naturisht që s'mund vinë në Bylis. Pra, dhe të kuptojmë që kjo është një traditë e madhe e ruajtjes të trashëgimisë dhe për këtë, jo vetëm duhet të jemi mirënjohës kanë i Strazimit, i kthejmë emrin, sa më shpejt, por duhet të ringram shërbimin i cili është në ditë e ti më të zeza. Kjo është amaneti. Shqipëria duhet krenohet me këtë regjimi dhe për turizmin. Vuajtjet që ka pas nga Strazimiri, të asaj, po të kthesh sot në jetë dhe shikonte, do shikonte se që bëhet me pasurin që brezi ti, po duke përshirë dhe brezin që kreve. Mund të themi që është një vrasje e dytë e ti? është pa dyshim do ishte një vrasje e ti. Se njërë vrau regjimi komunist me qëndrimi që majtë ndërti. Si që është dhe për mua, edhe do të mendojnë edhe kjo është problemi, si në mos në një, po të themi një kontekst që është programe juaj, formate juaj që keni një loj qëndrimi kritik ndaj historisë, do shëtë do këthemi dhe ke pyti Artan. Tani ka pytin, një pregatit gjatë me kolegun të përshina, po minutajë jetë përshkaftë. Që që unë besoj që nuk po flasë, se shpesh herë më marrë, së kërë jam opozitar, hapni arkivat dhe dhe shikoni që këtë gjuhë kam pas, edhe kërë ka qenë kryeministër Fatos Nano, edhe kërë ka qenë Sali Berisha. Jo opozitar me të keqen. Unë jam opozitar për ruajten e tradisë, se mendoj që kjo është pjesë identiteti, dhe s'ka më mirë se sa njef një arkeolog, vlerën që ka identiteti, komtar, si një, po themi, pasuri, që nuk i shërben vetëm sot mes, po edhe të ardhmes, jo vetëm në ndërgjegjen kombëtare, por si vlerë ekonomike. Edhe, prandaj jam ndoshta kaq i drejtë për drejtë dhe kaq i ashpër. Tani, jemi minutat e fundit, pare se ta mbyllim. Qëlloj që në fund fare, po mbase me profesorin e Tanin një të ardhme, mund të flasim gjërësisht vetëm për të temë,
për rishikimin. Po i bëj ftesë publike për këtë fjalë, se është një temë. Jo, më pak historia babatuja Sancekës, ka shumë gjëra të panjohura. Kërkon argumenta kjo temë. Dhe mbi gjitha edhe misioni sot për figurën e Ganis Azimirit është pjesë e kësaj rishikimit të historisë, se janë figura që nuk janë në shumë të njohura për brezat, por vetëm një si thuhet, një fjali, dy fjali ose një batut. Pse ishte nevojshme këto momente rishikimi historisë dhe pse u ngrit ky komision, ky grup i madh pune? Tani duhet, nuk është tamam rishikim siç është kuptuar, sikur do përmbyset dhe ka qenë historia shkruhet dhe rishkruhet në kuptimin që përmirësohet dhe është një publik i ri edhe një staf i ri që futet në lojë për ta botuar. Ata që e kanë bërë historinë e Shqipërisë të akademisë, varianti fundit duhet jetë 2006, në qofë se zgaboj, tani kanë kaluar 14 vjetë, ka studime në gjitha drejtime, dokumenta të reja, ka diskutime të vazhdueshme ku ju keni luajtur një rol të jashtëzakonshëm, duhet menduar dhe kjo, se nuk është pjesa vetëm e shkrimeve, është çështja e opinionit. Si apo paraqet opinionit, apo mënyrën se si interpreton, mendoj që është koha që ta shkruajmë me një staf të ri për një publik të ri. Është gabimisht, është quajtur sikur është një grup i vogël, Neri Tanceka, Pullum Xhufi, kjo nuk është e vërtetë. Pascal Milo. Pascal Milo. Jo. Secili prej tyre ka një skuadër. Skuadra e ime, do ta quaje, janë 7 vetë. Dhe po ti shumëzoni me 5 redaktor kryesor, ju dalin 35 vetë paktën, apo jo? Tom. Pra janë rreth 40 autorë të cilët do bëjnë pjesë të veçanta për të plotësuar historinë, që do shkruhet në 3 vëllime, do jetë edhe për publikun shqiptar, po do shkruhet edhe për publikun e huaj, do jetë edhe në anglisht, dhe botimi i parë do jetë anglisht, pastaj do bëhet një mendohet që të bëhet një histori më reduktuar për një vëllimshe e cila do të shërbej edhe shkollave, universiteteve, po jo si Bibla. Ka një keq kuptim që thotë çiko, po e shkruajtën këta dhe kjo është fjala e fundit. Ky është një botim akademik, siç është fjalori i gjuhës shqipe, programi i dytë. Që mund ndryshohet në të ardhmen, mund. Patjetër do pasurohet dhe programi i tretë është fjalori enciklopedik, se kemi akoma palimisken, kemi akoma ke fjalori enciklopedik. Këto janë tre programet që është një merit në tërat zezat, që thash për qeverinë aktuale? Aktuale, që unë nuk e falë për çështjen e monumenteve. Për teatrin e përshëndetjes. Na ka bërë dëmet pa llogaritshme, por këtu ka një merit jashtëzakonisht, i themi pjesën e mirë, ka investuar bujarisht, merit edhe e një grupi të ri që po drejton Akademinë e Shkencave me një vizion krejt tjetër, nga një akademi që ishte thjesht akademi honorifike, ndanin ca favore midis tyre, herë bësh njëri, herë bësh tjetëri, kryetar akademie, tani kemi staf shumë energjik, me programe cili synon tani të krijojë një akademi e cila i ngjan akademisë austro-hungareze, nga e ka originën, që i ngjan modelit do tjetë akademia austriake. Profesor, me jam por ke pyetjetarit në fund, me që jemi... Fillim njërë ka njësër me përplasjet madhe, që është e rishkimit historisë. Mendon që kjo do vazhdoj këshu apo do knaqen të gjitha palet? Me historinë njërë nuk knaqen gjitha. Tani unë po ju them, jo gjë, një nga çështjet, me gjë jeni kurios, çështje e Pellaskëve. Ne jemi mësuar tani që Pellaskët janë para arsitan, pastaj vini Lier, pastaj Teoria Çabet, teza. Nuk është Çabet, kjo është. Kjo është si këtë kanë shpikur gjermanët, jo ne, ti jemi sigurt. Do është Çabet ka e ka sjell. Është shekulli 18 dhe pastaj e përqafuan gjithë rilindasit dhe kjo ka dy të vërteta. E vërteta e parë është që nuk ka një vazhdimësi nga Pellaskët tek Ilirët, sepse Ilirët janë indo-europianë dhe ne nuk mund të ngatrojmë dy gjëra që para indo-europianëve ka qenë një popullsi tjetër që nuk është indo-europian, është popullsia neolitike që e quajmë ne. Dhe kjo është një teori e njohur, sidomos është një shkencëtare lituaneze, Gim Butas, e cila ka bërë një analizë gjuhësore dhe arkeologjike në mënyrën se si futen indo-europianët rreth vitit, po themi 2200 para erëson, 2100, që korrespondon me fillimin e kohës bronzit. Pra ndahen dy popullsi të ndryshme dhe ne nuk mund të kemi një lidhje direkte me Pellaskët. Por ka dhe një studios tjetër që është anglez, Renfrew, i cili ka studiuar atë që quhet neolitizimi i Ballkanit. Pra ne kemi një, përveç kësaj dyndje që
dyndja e kurganeve ndiqet shumë qartë, sepse këta vinë me një mënyrë të re varrimi, me kuaj që nuk njifeshin përpara me karroca. Kemi një infiltrim nga djepi indo-europian që është Kaukazi dhe edhe India, Pakistani, që për ne duket Afganistani, që na duken çudi sot, dhe kalojnë në Brazilin e vogël dhe futen në Ballkan. Që në kone neolitit, kur janë pelazgët, pra, e shikoni që nuk mund të merem me skema saktuar, vetëm këtë dhe themi, shikoni, me të vërtet, ju që thoni që pelazgët janë parasiton, keni drejtën tuaj, sepse është neolitizimi, edhe ky proces nuk është vetëm një dyndje, po është dhe një infiltrim indo-europianësh, dhe tjetëri është pasaj që du t'i ndajmë gjërat, edhe mos themi për patriotizm, themi gjë pasaj që nuk na diskrediton në mënyrë si trajtojmë historinë. Ne hodhë një panoram të shkurtër, po. Kjo është teoria. Do themi edhe kjo nuk është teoria ime, kjo është teoria e Frano Prendit edhe stafit tij që ka punuar në Dashi themi se sekondë. Profesor, ju falenderoj edhe për kaq sa sollet për grupin edhe për çështjen e rishikimit të historisë, ju jeni pjesë e një grupit. Por para se ta mbyllim, miq të nderuar, sikurse ta televizioni Skanda Susi shtatë profesor Ceka, profesor organist Azemir ose i njohur ndryshe si legjenda monumenteve të kulturës, sado që ne folim gjatë me intervistat e profesor Leka Meksit e Min Rizës, a jetë në Albanit, prapë nuk kemi zbuluar gjithë. Këtë në bënditur një letër, një dedikim që bashkëshorti ati italiane Enrica Fasio ja, e ka shkruar para shumë kosh. Ne arritëm të gjenim këtë letër. Ta ndjekim, është një minutë e gjysë, rikthehemi përsëri në studio për të mbyllur emisionin tonë. Ta ndjekim. Dedikuar që, tashmë je larg dhe nuk thesh më tek mua. Ke qenë jeta në ditët e mia dhe tani mendoj vetë me vete, që ke qenë si babaj përkushtuar gjithmonë për mua. Ke qenë jetë në ditët e mia. Duke kujtuar të shkuarën, ke qenë një babaj ëmbël për fëmijët tan. Por kujtoj mirë si ke jetuar vuajtjet e pamerituara dhe i kaluam së bashku. Shumë i ndershëm dhe i mirë ke qenë në të kaluarën tonë. Fëmijët tashmë, burra dhe prindër, të kujtojnë dhe respektojnë për atë që ke lënë. Je një krijesë thjesht, jo toksore, por kujtimi yt është i gjallë, është këtu, me mua. Vuaj nga mungesa jote, krijesë fisnike, që mbi këtë tokë të ashpër tashmë prej kohësh, nuk thehesh më këtu poshtë. Së bashku jetuam, mes dashurisë dhe sakrificave. Asnjëherë nuk u ankove, por krenar dhe i vendosur punoje. Unë i di dhimbjet e tua që ke kaluar përmes ushqerve të uritur nga urrejtja dhe hëkmarja, por ti vazhdoje punën. Gjithje mbete besnik i idealeve të tua, që shumë të bën të djersitesh. Por ti, i ndershëm dhe i sinqert në zemër, vuaje brenda dhe vetëm mallkoje. Kiki yt. Ja pra u rikthyem përsëri në studio pas kësaj letre prekse, flet shumë, duhet dëshifruar, apo jo profesor? Pa tjetër, është ajo që thash, një ganist Razemiri që nuk do ishte aq i madh, po mos kishte pasur një grua të shkëlqyer. Heroike. Të jashtëzakonshme. Edhe një familje. Edhe një familje të jashtëzakonshme. Ishte model në gjitha drejtimet. Profesor, edhe njëherë ju falenderojm për gjithë angazhimin tuaj në emisionin ton edhe për gjithçka sollet këtu. Edhe unë ju falenderoj dhe ju përshëndes për këtë program të jashtëzakonshëm. Kënaqësia është e jona edhe njëherë për që pranuat ftesën. Faleminderit. Miq të nderuar, siç ndoqët emisionit ton i erdhi fundi. Deri javën tjetër në këtë orë, miru pafshim.